Për ndonjë pyetje, për ndonjë gjë, do e para shtrojmë edhe për të tjerët. Flor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta. Mirë se na erdhe. Thash se e bëre si Rama dhe ti që e fto për bashkëbisedime dhe flet vetëm ti, isha kështu, isha listener. Sa hyre ta çova ftesën, shiko. Ja dola ti vetë çunat në gjumë në kohë. Bukur. A e gjete rrugën? E gjete edhe rrugën? Kollaj fare, më, kollaj fare. E kemi ftu Florin sot, për të gjithë ato që na dëgjojnë për herë të parë. Për të na tregu pak për eksperiencën e vet të punës që ka marrë përsipër, që është përfaqësimi i diasporës, që është në vetvete detyrë shumë madhore, them unë. Por unë do e kisha organizu kështu, thjesht do ta pyes Florin për eksperiencën e vet, për punët që ka bë, për organizatën që ka kriju dhe si e ka çu përpara me drejtimin dhe leadershipin e vet. Dhe po ashtu edhe ato ferrat që hasen rrugës, vështirësitë e të tjerat. Me shumë, shumë kënaqësi. Faleminderit, Por po ta lej të lirë një herë ty, pastaj kur dalin në pyetje. Po të lirë fare, kush të ketë pyetje me kënaqësi. Po mos mi, më e para herë faleminderit shumë ty që më ftove dhe gjithë dëgjuesve, po mos më rrit kaq shumë vlerë edhe kur përfaqëson diasporën, është peshë e rëndë ajo. Jo, thash detyrë që e ke marrë përsipër, pastaj se sa e bën e shohin vetë njerëzit. Jo, në fakt të përgjigjem direkt, domthon kjo që kemi bërë ne me diasporën për Shqipërinë e Lirë, për cilën jam shumë krenar, gjykoj që i kemi dhënë të paktën e kemi kthyer diasporën, jo si sepse diaspora nuk është homogjene, po atë lëvizjen tonë e kemi kthyer në një farë zëri të diasporës, sepse deri para 4 vitesh ju i mbani mend ministrinë e famshme pa portofol diasporës, e ato samitet e diasporës, mbledhjet e mëdha që kushtojnë me miliona nga taksat e shqiptarëve, dhe në fund një vrim në ujë, pra asnjë gjë, sepse diaspora kishte ngelur për shumë vite, gjykojmë ne të paktën, në atë konotacionin folkloriko-kulturor. Pra, viti 28 nëntori, bëjnë festa betare, çoheshin ca libra, shkonin ca ministra, ca ambasador, bënin ca foto dhe kaq ishte. Ndërkohë, diaspora vazhdonte të ishte një shtyllë nga më kryesore të prodhimit brendshëm bruto, me remitancat, që mesatarisht diku ke 10% në këto 30 vjet e fundit, dhe për çudi në vitet e fundit kur ka pas një stagnacion të ekonomisë në Europë. Fali, shikon 30%, si ishte kjo 30%? 10% në 30 vjet e fundit. Pra një mesatare plus minus her varion, por remitancat janë 10% e GDP-s apo si bi? E prodhimit brendshëm bruto, po. Do më thënë, kështu që po ta shohësh si investitor, nëse do shihe si investitor, është investitori më i madh në Shqipëri, që janë po vetë shqiptarët. Dhe kur vjen puna, ishin, po flas shumë kështu miqësisht sot, s'po e ruaj një etik të madhe, pra ishte si një lop që vetëm kanë dëshirë ta mjelin sa herë vjen puna. Po kujtoj këtu dhe rastin e tërmetit, e asaj periudhe fatkeqe në Shqipëri, se si u ngritën shqiptarët anë e mban botës dhe sa miliona euro hodhën në rindërtimin e Shqipërisë, në ndihmesën e Shqipërisë, përveç asaj ndihmës konstante që ka qenë gjithkohës për familjet dhe indirekt për ekonominë e vendit. Pra çfarë dua të them me këtë është që ne kishim ngelur si një fëmijë jetim që ishim gjithë jashtë dhe vetëm vijej bëheshin ca festa me valle, me foto dhe kaq mbaronte. Kur vinte puna për të marrë ne një të drejtë minimale, të drejtë kushtetuese, siç është kjo e votës, gjithmonë bëheshin premtime boshe dhe ne, po nëse më lejon Arbër pak tek krijimi i lëvizjes, se ka lindur shumë natyrshëm. Në një grup nga ne kemi qenë nga mbështetësit e qëndresës së teatrit, përfshi dhe mua, duke menduar si e para jam rritur. Kush ka qenë tjetër, Flor? Po unë jam rrit në atë zonë, unë dhe Nadori për shembull ne jemi rrit në një rrugicë, Nador Bakalli. Ne kemi qenë aty jemi rrit, pra kemi shkuar në kopësh bashkë, kupton? Ke cila rrugicë je rrit qof? Unë jam e di shkollën pedagogjike, që është Jo, nuk e di të kam. Sa te Myrtezim Këlliçi ose ku ka qenë living roomi, se ndoshta ju të rrit kështu e njihni. Tash në një emër të vjetër Tiranë thash, a ke? Emër lagje të paktën. Po, ke living roomi i ka ngel asaj pra. Është mu afër parlamentit. Është rrugica, shkolla pedagogjike është rrugica që sa del nga parlamenti në krah të majtë është ajo rrugica, një rrugicë me 5 shtëpi është praktikisht. Ej, mos është ka qenë një shkollë ekonomike aty? Po shkolla ekonomike pra ajo është. Po unë aty kom bërë shkollën, më ke tekniku elektriku aty ngjit me ekonomikun. Urdhë, shtëpia ngjit majtas para se të ishte shkolla, para se të ishte ajo shtëpia ku jam rritur unë domethënë. Çfarë thua? Që ka qenë ajo kafja Thurje e hapi Goca Xhajes para ca vitesh, Thurje 17 diçka e tillë. Pra praktikisht duke qenë se jam rritur në atë zonë, tek zona e teatrit e kështu, e shifsha si diçka plus që gjithmonë kam pas në ëndër në kokën time që Tirana të ketë një pjesë qendër kulturore, siç ka çdo qytet kur shkojmë në Europë. Edhe kur shifja që kjo trashëgimi po shkatrohej aq më tepër për t'i hapur vend kullave dhe për t'u dhënë në mënyrë të padrejtë tek oligarkët, pra për t'u falë prona publike, mua më pëlqente kjo qëndresë. Kam bërë dhe atë turnin e natës atje që bëj në mënyrë simbolike, sa herë shkoja, kaloja kohë me djalin tim, ti më pyete kush ka qenë Adori, ka qenë Bledari që shkonin, dhe ditën që u shemb ajo, ka qenë trishtim i madh, me thënë drejtën, e mbaj mend është një nga ditët e vetme që, si më thënë, jam prek para çunit tim, kanë dalë lot se nuk e prisja të shkonin deri aq shumë, aq më tepër me njerëz brenda. Dhe atë ditë unë bëra një video në internet që fare mirë e gjente profili im, ku i prekur siç isha, thashë, "Ej, bëj thirrje të gjithë shqiptarëve në diasporë që janë, hajde bashkohemi, të bëjmë një krah i fortë për shqiptarët në Shqipëri për çështje të drejta, sepse çfarë na ndodhi ishte që kur unë vura atë video ose përpara që bëra një status, shkruanin me qindra njerëz në Shqipëri të indinjuar nga situata, por që nuk flisnin dot, se thonin rrofshi ju që flisni, se ne na heqin nga puna, këto gjëra tipike. Po, ato i kemi ngjuar për ditë. Po ju i kemi dëgju, i kemi thënë, po nuk e besonin, nuk doja ta besoja që ishin të vërteta në 2020. Dhe për ta përmbledh, domethënë nga gjithë ky vrull që pati përveç njerëzve që thonë faleminderit që flisni, kishte edhe njerëz që thanë do bashkojmë më një herë, njerëz në Irlandë, në Angli, në Gjermani, dhe ne brenda një jave, që ishte pandemia që i lehtësoi takimet, pra nuk kishte nevojë për koste, për takime fizike, ne bëm takime me qindra njerëz nëpër botë, duke bërë thjesht një lajmërim, unë dhe Bledari u bashku me Bledarin që në fillim, tha madje i futemi bashk, edhe në fillim madje e quajtëm diaspora për Shqipërinë e Lirë dhe Demokratike. Këtë demokratike e hoqëm një ditë më vonë sepse tha mos bëhet një konotacion në një lidhje direkt me partinë. Po jo, më bukur pas ka qenë, po pse e hoqët, çfarë thotë demokratike, pas ka qenë për bukuri, pse O Arbër, kaq sa e kemi dhe na thënë e keni shumë emër gjatë. Jo, po jo, mirë për gjatësi, po problemi i fjalës demokratike është që nuk mund të lejojmë që të na e vjedhë një parti postkomuniste. E vërtet, e vërtet. Megjithatë është realitet që shqiptarët në përgjithësi, pak nga eksperienca ime, kanë krijuar një lloj neverie ndaj politikës në përgjithësi, po në fakt e kanë me partinë, e kanë me njerëz. Dhe ky është gabim sepse i ka krijuar në atë mënyrë sa njerëzit thonë, "Ore, s'du merrem fare me politikë." Ose kur hap një bisedë, thotë fillosh flasësh për drejtat e tua, thotë, "O, s'dum politikë." Po po s'bëm ne politikën, do e bëjnë tjerët. Kështu që kështu lindi lëvizja, dhe edhe një minutë do flas për lëvizjen që mos ta zgjat shumë. Praktikisht vendosëm që në fillim vum si parim vetes tham të fokusohemi te kritika konstruktive. Pra mos jemi vetëm një zë që ankohet për gjërat në Shqipëri, se këtë ne e qajmë gjithë shqiptarët, po t'japim dhe një zgjidhje dhe prandaj u ndam në grupe pune që kanë funksionuar herë më shumë, herë më pak. Jo, grupi shëndetësisë, grupi arsimit, grupi i votës, i ekonomisë, dhe ai që kishte peshën më të madhe ishte grupi i votës, sepse ne vendosëm që gjithë ato forcat tona t'i fokusojmë të paktën të bëjmë një gjë, ta çojmë nga A-ja te Zh-ja, dhe jo vetëm për të marrë ne drejtën tonë, po dhe për t'i dhënë atë mesazhin të rinjve që, ore, bëhen bashkë shqiptarët pa diskutim dhe vënë interesin e përbashkët para interesit personal dhe ja arrin t'ja dalin. Sepse ne në fillim e filluam me shumë vrull edhe y kërkonim qeverisë, bë këtë, bë atë, dhe njerëzit edhe demotivoheshin kur shikonim që nuk po shkonin gjërat siç duhet, se nuk është se kishim shkopin magjik. Kurse këtë të votës e morëm seriozisht dhe besoj se kemi bërë një punë të mirë që e para në çdo tryezë sot politike, publike, private flitet për votën e diasporës, pra nuk është më thjesht një premtim elektoral. Kemi vendimin e gjykatës kushtetuese që ka qenë vizioni jonë që prej fillimit që të jemi në tryezë, të ndihmojmë, pra jo vetëm të presim nga të tjerët të bëjnë, por të kemi dhe një levë ligjore ndaj shtetit shqiptar dhe besoj se kemi levën më të fortë ligjore që ne mund ta luajmë, që është vendimi i formës prerë gjykatës kushtetuese, por fatkeqësisht si një republikë si kjo e jona, që jetojmë sa e parë shqiptar, sot jemi 154 ditë Arbër në shkelje nga parlamenti i detyrimit. 154. 154 ditë kanë kaluar, që duhet ishte plotësu kuadri ligjor dhe po shkojmë në mbyllje të sesionit parlamentar dhe jemi ende shumë larg përmbushjes ligjit, sido që ne s'kemi ndetur këmbë kryq, po kemi përgatitur një projekt ligj bashk me lëvizjen për t'i mbushur këto boshtiqe që janë dhe jemi këtu ku jemi. Pra, po vazhdojmë të rrisim presionin, ato protestat duhet votoj 2025 që ti bashkë me Arildën dhe me të gjithë tjerët keni ndërmarr, që ne kemi mbështetur që për fillim. I dha një impuls të ri, me thënë drejtën, kështu që ju heq kapelin dhe falenderoj për atë. Sepse ne, si me thënë, njeriu bën sa mundet, unë jam dhe alpinist nga natyra, pra ti ngjit një mal, po edhe nëse arrin majën, pra arrin aty ku s'shkon më, nuk rrin dot shumë gjatë atje, o duhet marrësh një hap tjetër, ose duhet zbresësh, kështu që ato protestat i dhanë një lloj shtyse tjetër. Tani jemi në atë fazën që duhet mendojmë një strategji se si mund t'i shtymë edhe më shumë, se tjetë për politikanët do e gjejnë një mundësi në fund të në diçka nuk deshën këto, nuk deshën ato, do i hedhin faj njëri tjetrit, por fakt është që zgjedhje pas atij vendimi, pa ne shqiptarë që jetojnë jashtë, nuk ka përveç se të jenë antikushtetuese, pra antiligjore. Po pushoj erë se fola shumë. He, o Flor, shiko, përveç kësaj, atë që the herë që me e dhonë si shembull, e keni dhonë vërtet si shembull, edhe ne madje unë personalisht dhe disa tjerë jemi mundu ta ndjekim atë shembullin tuaj, që me e kërku hapur të drejtën publikisht ku të jetë e mundur, sepse është veprimi i parë demokratik që mund të bëjë një qytetar i ndërgjegjësuar. Fantastike. Nuk është as çështje se thon, mu më thon aktivist, më vjen pak zor kur thon aktivist, se them ore, kjo është krejt, është gjëja bazike që duhet ta bëj të gjithë, e kupton? Nëse nëse jam unë aktivist, duhet me qenë të gjithë. Po është stek e ulët për fjalën aktivist, nëse. Po Arbër, po duhet me ja dhënë edhe kreditet vetes. Pra, edhe ti je shumë modest, unë të kam njohur të kohë dhe me vërtet të kam shembull të kurajos e të aktivizmit që ndoshta edhe në pak kohë të shkurtër, keni pas një impakt shumë të madh te shoqëria me ato veprimet. Kështu që se këtë e kemi ne kalojmë o flasim shumë për vete, o flasim fare. Jo me fol për vete, po me i dhënë kredite vetes. Pra jeni mundu, keni marrë nga koha juaj, keni hik, keni rreziku, gjitha. Jeni përballë edhe me patronazhistët me dhunë aty në stadium në Itali. Kështu që të gjitha këto aty më the, më paralajmërove ti, po s'më shkoj me një mua. Të thash, mos paralajmërove, ja më Flor thash, s'ka mundësi se nuk ndodh ajo punë, po dhe po ndodhi thash, nuk është se jemi tu pas, nuk është se jemi pa përgatit, po. Akoma se kemi gjetë kush është ai, e, ba, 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 ba. Njonin kemi gjetë, atë e kemi gjetë njonin, pas si shku mrapa më drejqit të varja. Jo, pse do denoncu këto? Nëse e bëjmë ditë tjetër si ditë. Po. Edhe kështu, por po nëse mos flasim më tash jo për veten, po edhe për njëri tjetrin se edhe ajo është më fol për veten, unë për ty, ti për mua. Shiko, përfaqësimi the ti, ajo akti themelor i politik që bën një politikan është me përfaqësu njerëz, interesat e njerëzve dhe njerëzit vetë, aspiratat, shpresat e njerëzve, kupton? Dhe kështu kur thu ti që njerëzit e kanë humb, si më thon, besimi, janë të zhgënjyer nga politika, unë them janë të zhgënjyer pikërisht nga mos përfaqësimi për t'i vu emër. Patjetër. Jam dakord me ty. Prandaj e përdora fjalën përfaqësim sepse mendoj që është fjalë kyçe. Edhe tani për unë pash bëj kërkim shkurtër kështu për përfaqësimin e diasporave në për botë dhe emigrim ka pas gjithmonë, kuptohet, emigrim ka pas qysh, me miliona, shumë më tepër se ne tani, por problemi është ke shkaqet dhe arsyet se pse ndodh. Tani gjithë Evropa, Francë, Spanjë, tjetër, tjetër, kanë jo vetëm Franca dhe Spanja të paktën, Portugalia po ashtu, kanë jo edhe Italia kanë jo vetëm përfaqësim dhe drejt vote nga vendet ku jetojnë, që s'diskutohet fare që, por kanë edhe site të veçanta në parlament për diasporën. Dhe, do më thënë, nëse ne themi tash që gjithë ky emigrim që është shumë masiv për hir të vërtetës, për një kohë paqe është jashtëzakonisht i ka tejkalu gjithë numrat e atyre Evropës dhe vendeve përreth, me disa fish për emigrim ekonomik në kohë paqe. Dhe tani gjithë hilja është pikërisht këtu që pse janë largu këto njerëz, shumica janë largu pikërisht nga zhgënjimi i mos përfaqësimit. Edhe prandaj thash ti ke marr dashje pa dashje përsipër të paktën një pjesë detyrës për të përfaqësuar diasporën dhe si e sheh ti si detyrë në tërësi madhore përveç çështjes votës, dhe çështja e votës është një, ke kjo u fokusu edhe unë e ti për ca kohë, por në përgjithësi si mendon ti që duhet përfaqësohet diaspora në çfarë forme? Patjetër, patjetër. Më fal njerëz se pata i shkëputje, po këtë pjesën u futë pas edhe e dëgjova. Arbër, ne përfaqësimin e diasporës, ti përmende Italinë, përmende disa vende të tjera. Më dëgjon, ë? Po, të dëgjoj mirë. Ah, okay. Domethënë, Italia, duhet kemi kujdes sepse Italia nuk është shembulli për t'u marrë në krahasim me Shqipërinë. Se nëse marrim shembullin e Italisë, do i binim që ne të kërkonim një vend në parlament simbolik për arbëreshët, një vend për shqiptarët e Turqisë, një vend për arvanitasit në Greqi, sido që ata nuk i njohin ende si pakicë shqiptare, sepse ajo e Italisë, Italia për shembull ka vende për ato italianët e Argjentinës. Kupton, janë më shumë simbolike se sa përfaqësuese. Ndërkohë, rasti i Shqipërisë është rast për të studiuar, jemi rast i veçantë në botë, jo vetëm në Ballkan dhe në Europë, me një studim të para të 2022-shit ne dalim vendi i tretë në botë, duke marrë vetëm shqiptarët e Shqipërisë, pa fut shqiptarët e Kosovës, dalim diaspora më e madhe në botë. Edhe flasim këtu për diasporë të re, flasim për diasporë të re, të diasporë që iku këto 30 vite. Pikërisht, njerëz që janë rrit pranë Shqipëri dhe janë larguar. Po pra, dhe du të them me këtë, nëse do kishte një formë përfaqësimi sot për sot në parlament me vende të caktuara, logjikisht duhet ishte minimumi 40% e parlamentit me përfaqësues nga shqiptarë që jetojnë jashtë. Kjo është diçka që është thuajse e papranueshme edhe nga shqiptarët në Shqipëri, që thonë si ka mundësi etj etj ju jetoni jashtë. Pra ne i jemi larguar këtij argumentit të përfaqësimit të diasporës, jemi Po nuk është se mund të jetë proporcional, më fal, ëh, se Jo, jo, më 40 jo, me ashtu, mund të jetë 20. Mund të jetë 15, e kupton? Pikërisht, pra ja këtu du të dalë. Domethënë neve në fillim fare, në 2020, në atë vrullin duke lexuar modelet e botës e kështu thamë, op, arritëm në një model që ne ja këshillum KQZ-s atëherë, me 15 deri në 20 deputet ku thonim në varësi të shteteve. Pra nëse Greqia ka 500.000 shqiptar, duhet të ketë 3 etj etj. Por sot jemi kthyer me këmbë në tokë, të paktën për momentin, që e para vota e diasporës nuk do ndryshim kushtetues, ndërsa përfaqësimi, pra ndryshimi i zonave zgjedhore në parlament do ndryshim kushtetues. Pra është diçka që të paktën ne si lëvizje duke shtypur përpara këtë proces vendosëm ta ndajmë njërin nga tjetri, që të mos i prishim punë votës, duke e parë votën si më imediate. Po dhe më imediate është, po. Nëse për të bind dakord të gjithë. Patjetër, nëse do vim tani tek përfaqësimi, sipas kushtetutës shqiptare sot, një vot shqiptari është një vot shqiptari. Nuk ka peshë vota e atij që jeton në Shqipëri, ndryshe nga ajo e atij që jeton jashtë. Kështu që edhe këtu vim me një diskutim kushtetues madhor, pra o do ndahet në mënyrë të barabartë ose në mënyrë ka kaq milion banor, kaq përfaqësues duhet të ketë, ose pastaj nëse do hapim kuota të tjera në parlament, që unë gjykoj që parlamenti me këtë zbrazje të Shqipërisë nuk ka nevojë për më shumë vende parlament, po ka nevojë ndoshta edhe për reduktim të atyre, sepse ato deputet duhet përfaqësojnë njerëz, nuk mund të jenë kot në parlament. Ne sot kemi deputet ku shumica e tyre nuk jetojnë fare në vendet ku duhet përfaqësojnë, nga zonat ku janë zgjedhur. Pra praktikisht Po fal, unë jam shpreh për këtë, ju kam thonë aty, ju kam thonë ju jeni manikina dhe nuk na përfaqësoni ne, nuk rri dot pa e thonë prapë. Urdhë. I kishe fut frikën atë ditë se më thanë. Tha na tha do na çojnë në Hag. Nëse se Kujt i kisha fut frikën qartë? Jo, jo, i kishe pëlqyer shumë, domethënë, si reagim, po të ngacmoj ty. Jo, ma, shumë më burr, shumë që thënë, po pse ne po ju mbështesim me votën e kështu më shumë opozitar. Po na mbështesin, po çfarë mbështesin, mor ato janë aty e kanë në dorë me dalë në foltore e parlamentit dhe me thoni fjalë të paktën. Çfarë mbështetje është ajo? Fiks, fiks. Kështu që çfarë hipokrizie më vlla ue, te hajde ti morësh këto. Do më thënë te puna e përfaqësimit, pra ose do ketë një reduktim të parlamentit, se imagjino tani ne na dhimbset ekonomia shqiptare, imagjino të vim tani përveç 140 deputetëve, të kërkojmë edhe mbi këto, të kërkojmë edhe më shumë. Jo, valla, ai parlament duhet dali censusi, të shohim sa njerëz kanë ngelur në Shqipëri për të parë me vërtet se sa do përfaqësohen, si do përfaqësohen, por këto janë mjeshtrat këtyre punëve dhe prandaj po i stër zgjasin. Pra për ta përmbledhur atë që du me thënë tek përfaqësimi, unë sot nuk mendoj se duhet ketë vende të caktuara për diasporën. Madje, nevojat jetike të shqiptarëve janë atje. Nevojat që kemi ne si diasporë prej nga Shqipëria, mendoj se janë pak më të vogla, duke e thënë dhe me atë gjuhën që ne i kemi arrit disa arritje të jetës tonë këtu, dhe si më thënë nga sistemi shëndetësor, shkollor, e kështu të paktën për fëmijët tanë jemi mirë, por ne na dhimbsen gjërat në Shqipëri. Pra praktikisht nevoja do ishte të vinin disa njerëz përfaqësojnë diasporën për të sjellë një frymë ndryshe. Kjo ndoshta është diçka që ndoshta e keni vënë re ose jo tek diaspora për Shqipërinë e Lirë, jemi munduar të kemi një artikulim politik shumë më të thjeshtë dhe shumë më konciz dhe larg sherreve. Në çdo dalje mediatike që ne kemi bërë, ka bërë përshtypje aq sa njerëzve madje jemi duke si shumë të butë, ndërkohë që edhe ne dim të jemi ndryshe, por njerëzit janë lodhur nga teatrot për ditë nëpër dalje televizive, kupto, ku dalin bëjnë teatr, edhe njerëzit kapen e pse i bërtiti ky, pse i bërtiti ai, ndërkohë që për çështjen që realisht intereson njerëzve s'u fol asnjë gjë. Pra, Cirk dhe Flor, më fal se ti e ma men, ndoshta vitin 2007 ka qenë ajo kur Ilir Meta ju turr Jozefinës atje te foltorja. Unë më ka ngel fiksim me marrë vesh kush i ka thy karriget atë ditë në parlament, a Iliri apo ato që e mashin. Vallaj, mirë e ke, pse nuk duket në video? Nuk duket, jo, bosi i ka marrë hof, nejse. Ka me për zhelesh, ta qite për jashtë. Bëj në herë, bëj në herë gallat me Arildën, se e ka theksin tipik, kështu, Si Josefina. Të ngjashëm, se e ka nga Lezha. Su e herë atë shprehjen ka me për zhelesh për jashtë. A, sa e fort. Kështu marrë, kështu. Po, mirë, Flor, është puna, do të thonë, është çështja e votës është një, si më thon, po diaspora në përgjithësi ka nevojë të përfaqësohet edhe për gjithë ato qëllime edhe drejta të tjera. Kjo është më imediatja, e ke thonë ti, është vërtet. Po në afat gjatë, ja mendon që të merresh me përfaqësimin e diasporës? E mira jonë është, kjo është pyetje e vështirë, Arbër, dhe e mira jonë është që të paktën se ore na kanë akuzuar rob që këta kanë gjithë këtë luftë me u fut deputet. E i thash ja njerëz, ore çfarë keqe ka ajer, se ju do të thënë ti po ma pyetje me shumë të mirë. Po kur ta hedhin si romuz, thosh, do të thënë të shkosh të luftosh për drejtat e qytetarëve tu, të futesh parlament për ligjvënës, kjo duhet të jetë diçka shumë e nderuar si punë. Jo të të shohin sikur do me si kap punë, diçka si dhe me fut ambicie, aty. Tani, që të të përgjigjem shumë sinqerisht për ty dhe për gjithë ata që janë dëgjojnë, për mua, ky angazhim ka nisur shumë natyrshëm. Dhe ka nisur me aq vrull, sa në 4 vite kemi bërë kaq shumë politik, pa e menduar ndonjëherë në jetën tonë që të bëjmë politik, ose unë po flas për vete, dhe kemi arritur goxha. Tani, puna është, unë bëj një balancë midis një vendi që të vjen mbrapa kur ti merresh me vërtet me çështje serioze, dhe këtu vihet tek pjesa e protestave që Arida, ti dhe të gjithë ne bashkë kemi bashkë organizuar nëpër botë. Ne në fakt u demotivuam pak të gjithë kur vinin pak njerëz, sido që motivonin njëri tjetrin, sepse e rëndësishme është pjesa e simbolikës që ore njerëz protestojnë. Shiko, është edhe shumë herë më e vështirë me mbledh njerëz jashtë, ë, nëpër diasporë, mos ta harrojmë këtë. Jo, patjetër, po ja ta Po jo, thjesht për fakt shpërndarjes gjeografike, e kupton? Patjetër, po për shembull ka pas të të sjell një shembull se po mundohem të gjej një foto. Ka qenë një rumun që në vitin 89 ka protestuar 2 javë i vetëm para Kombeve të Bashkuara në New York. Dhe faktikisht atë kanë dashur ta sjell si paralel me protestat që u bën këto kohë për votën, që themi ore e rëndësishme është simbolika, por çfarë dua të them me të ardhurit pak njerëz atje? Dua të them me faktin që unë si Flor që kam një jetë që e kam arrit me djersën time, kam dy fëmijë që i kam mundohem të kaloj sa më shumë kohë me ta. Kur vjen puna që ti sakrifikon nga koha jote, nga financat, nga çdo gjë, ore dhe nga qetësia jote, mëse gjëja më e shtrenjtë që ne kemi është qetësia dhe koha në këtë botë, gjë që s'na kthehet më kurrë. Se ai është një zinxhir i shqetësimeve, pra nëse ty të sulmojnë, të hedhin helm të tjerë, ti pastaj ato gjëra i merr me vete i sjell në familje, kështu që paqja e familjes për mua si Flor është shumë e rëndësishme dhe jam në një fazë ku po i them vetes, ulu pak, zgjidh një herë votën, le të bëhet vota, pastaj bëj një bilanc për veten tënde. Do t'i fusësh një marsh më shumë, do shkosh do kthehesh në Shqipëri dhe do futesh politik dhe do jesh ai lideri që ti do të jesh ose që ti di të jesh, që e ke treguar deri më sot me 2-3 gjëra, apo do thush e arrita diçka për vendin, po të riqim tani, le ta bëjnë tjerët që janë më të ri, që kanë atë ambicie apo jo. Sepse Arbër është demotivuese kur ti domethënë shkon majt New Yorkut që ka me qindra shoqata shqiptare, që respektivisht do thotë e qindra antar, se të vinë 10 veta. Ose një popull që shef Luizin e Big Brotherit dhe çmendet, ose pastaj dita e futbolli që ti e kishe shpreh ato ditë. Pra praktikisht lun kombëtarja, sido që unë zutja heq një gëzim që kanë shqiptarët, pra është gjë e bukur, por nuk të vinë për çështje etike. Dhe aty bën bilancin veten tënde, thore, çfarë do bëjmë me veten? Pra, do sakrifikohem për një pjesë popullate ku vetëm një pakicë është gati të sakrifikojë bashkë me ty dhe pjesa tjetër vetëm do të shohë teatr apo do të presi gjëra gati apo çfarë do bëj. Kështu që kjo është përgjigjja ime, nuk e di ende, me thënë drejtë. Interesant. Edhe unë kështu si punë në eksperimenti e, E pata nis, ju pata pa këtë PSHL-n me këtë punën e votës, para ja 2 vjetësh kështu, pata bë, e di ti, pata bë një email qysh atëherë, para 2 vjetësh i tha, që si bëhet me u antarësu, e më ktheu dikush email, "Ok," tha, "bëj pagesën e kuotës vjetore dhe me një herë bëhesh." Edhe unë aty u menova sa u menova, ma sa ne nuk e kisha as kohën se isha kështu edhe e lash vonë vonë. Tani më vonë pastaj kur pash edhe aktivizmin e Arildës, me Arildën pastaj ju bëm një dy tre aksione të vogla, ju bashkangjita me atë kauzën me disa votës. Kauza që kishte kështu dhe I lumt, i lumt. Erdhëm deri këtu, pastaj tham, "Ok, ta marrim, të shohim mos bëhet në gjë për këtë kodin zgjedhor, çfarë mund të bëjmë ne?" Po ja tha Arilda, mund të bëjmë kështu ushtrim presioni, protesta, kështu gjëra. Fantastike, E fantastike. lidhëm edhe i çik me punën që kishit bërë ju, si më thonë, e morëm nga aty ku e lat, ke Krye vepër. Vendimi i gjykatës dhe me jau tund pak para fytyrës këtë të Krye thumë, vepër, po. Krye vepër. Edhe po tani e mrapa, nuk e di, duhet me bë ndoshta do ndryshoj dinamika pak pas 2 javësh, të shohim se çfarë bëhet. Por kështu ka qenë edhe për mua eksperiment në fund fundit, e kupton? Nuk është se unë nuk them dot që nuk i them dot vetes që mundem me, nuk e di, me përfaqësu njeri politikisht tani për tani. Ndoshta më vonë tu pa e tu bë, e kupton? Nuk e kam atë konfidencë lartë se them që duhet të jetë steka i çik lart. Jo, më jo, stekën, shiko, stekën ti je i arrirë aty ku je në Vjenë me mundin tënd, si ti dhe qindra mijë shqiptarë tjerë që janë nëpër botë, kështu që stekën ne e kemi tashmë e kemi të arrirë, nuk po them të lartë ulët, po kemi arritur ca gjëra në një vend të ri nga zeroja. Vendin tonë e du me zemër. Unë inkurajoj çdo kënd, ty e gjithë që ore ti futen përfaqësimit, se ne shpesh shprehemi për partitë për shembull që janë aktuale. Nuk na përfaqësojnë, nuk ka, dhe kur vjen puna nuk ka të rinj që afrohen. Do më thënë, pra është si ajo protesta që, o, duam një ndryshim, po kur e doni tani, po kush është gati ndryshoj, o, pse ngre dorën asnjë pastaj. Dhe në këtë aspekt, prandaj unë them aktivizmi i joti, i Arildës, i Elios, i gjithë tjerëve, i Gerildit, i Netit, diasporë për Shqipërinë e Lirë, dhe ku ka njerëz që me integritet futen, besojnë në një kauzë dhe e çojnë përpara, protestojnë në mënyrë të dur, kjo është për të vlerësuar jashtë mase, sepse është ky shembulli që ne do japim dhe kush nga ne do ta ndjej nevojën nga brenda që ora unë mund të bëj më shumë për vendin tim, ta marri atë hap ta bëj, se në fund ditës unë shpesh i bëj pyetjen vetes, do më, jo pyetje, po ja kujtoj vetes, mos prit çfarë bëri vendi për ty, prit çfarë mund të bësh ti për vendin. Vendi jon ai është. Dhe ky është debati që kam gjithmonë me nusen time, se thotë, oh, po harxhon kaq shumë kohë etj etj. Me thënë drejtën më mbështet shumë, se po të kesh një partner ose partnere që nuk të mbështet në këtë kohë ku ti largohesh nga familja, fundja dhe rrezikon ere, se ne i kemi bërë ca aksione me DPSHL në Kongresin Amerikan që mund të kishin pasoja në Shqipëri. Pra, kur ke një dikë që të mbështet, është mbështetje e madhe dhe e shef kur flet shumë harron çfarë do thoje. Po që ideja është që domethënë duhen inkurajuar njerëzit që duan të shkojnë përpara dhe të bëjnë diçka për vendin. Sepse e ja, fiks më kujtu, vendi jon ai është. Nuk po ndryshon, mos them që po ndryshon për keq. Kështu që sa të presin ta ndryshojnë tjerët, ne jemi ndryshimi. Tani, sot që flasim, ne mund bëjmë diçka. Unë vi nga një familje, ta kam thënë dhe herë tjetër, vi nga një familje ku familja ime është internuar, pra deri në 97-ën ka jetu Fatos Nano në shtëpinë e stërgjyshit tim. Dhe kaq shumë këto, si më E thënë, kam komshi, faleminderit. Pse kjo Gjatasini? Ah, në Vjenë, po. Po. Domethënë, pra praktikisht në këtë doktrinën e diktaturës që ne i përjetuam si popull, këta edhe kur ne shkonim mas 90-ës shihnim shtëpinë tonë, na thonin faleminderit, na thonin faleminderit që po ju lëmë shihni shtëpinë. Pra, kaq shumë e besojnë që ajo pronë që të kanë vjedhur është e tyre, dhe ku du dal me këtë? Du dal me këtë që ne sot jemi po në atë rrugë. Kemi një diktat të shtetit. Kemi një diktat kur ti nuk flet dot i lirë se të prishin punë, të heqin nga puna. Nuk merr dot vendime i lirë se vinë të kapin, të fusin tatime, të bëjnë lloj-lloj gjërash. Pra, jemi një lloj diktature moderne mendoj unë. E vetmja liri që ne kemi sot është që ne i hypim avionit, shkojmë diku me pushime dhe na duket sikur të jemi të lirë. Prandaj ne kemi quajtur diaspora për Shqipërinë e lirë, sepse gjykojmë që nuk është e lirë sot. Dhe në këtë rast, përpara se të vijë një diktaturë e re, siç ndodhi atëherë, sepse asnjë nuk merrte diçka kundër, ne tham të paktën këtë kohë të bëjmë diçka. U prish teatri, do ngrejmë zërin, shkum Parlament Evropian, shkum kudo që ne mundim, dhe nesër pas nesër të vi çuni im thotë bab, ku ishe ti në ato vite që ndodhi kjo? I them, Tentova këto gjëra, a ja dal, a s'ja dal në fund është punë tjetër, po të paktën të tentojmë, nuk mund të rrim ulur e të shohim se si shkon vendi për në atë gjendje që është. Flor, si të të them një të sapo ndodhur tani, ndodhur, nuk është një ngjarje e madhe. Po. Tek grupi Illyrian Brains në Mynih shkruaj postova këtë linkun e këtij takimi që po bëjmë ne tash. Dhe ma kanë fi nga grupi WhatsAppit mesazhin. Po, urdhova, ç'a të them tash, unë s'flas dot, domethënë nuk i bi dot në qafë njerëzve, por të domethënë, o vlla, unë me për birra takohem me shokët e mi ku du, për birra, për kafe. Po tani takohemi e mos flasim çik për gjërat që i preokupojnë shqiptarët sot, pastaj është takim për qef, kupto? Është një lloj rrjetëzimi për qef, se e di që këta djemtë e vajzat që janë shumë mirë të Illyrian Brains e kanë këtë që mos me fol për politik, dhe un kam thjesht pyetja për ata që na dëgjojnë ose për ata që mund ta dëgjojnë është, ore, nëse se bën ti politikën, nëse s'angazhohesh, do e bëj dikush tjetër për ty dhe do vim të gjendje ku jemi sot, që si jemi të përfaqësuar. Ore, o Flor, kjo është, tash një, kjo e votës i herë, kjo është çështje kështu. Është ke kartë e drejtave të njeriut, më vlla. Ç'a thu më bro? Po, mo, kjo nuk e sa më mend është i cili artikull. Po kjo është kështu bazike komplet, më vlla. Ke drejtat bazike pra. Këtë politike, ajo është kur bëhet polarizuese, kur ti thu për shembull, çfarë them unë, një çështje e nxehtë politike që është e hapur, ti thu, nuk e di, poshtë, nuk e di, LGBT-ja ose një gjë kështu, bëhet kontraverse sepse je duke majt qëndrim që mund t'i polarizoj shumë njerëz, mund t'i vendosish kundër shumë njerëz. Ndërkohë kur bëhet fjalë për të thënë, ore, me votu më vlla, po patjetër më që me votu bin dakord të gjithë që jemi me votu, s'ka asnjë lloj polariteti. Pastaj se kë voton është puna jote, fiks pra fiks. Po e pra, prandaj dhe ne i fokusum gjithë ato te kjo që të ishte sa më neutrale, madje edhe ne në lëvizje kemi njerëz nga të gjitha simpatit, simpatizantë të gjitha krahave politik. Dhe i kemi fokusuar ato debatet, sado që dikush mund të jetë shumë për atë, dikush kundër për një person ose për një parti. Thelbi është hajde të zgjidhim votën. Të kuptoj Arbër, të kuptoj. Ja pra, jemi te kjo pjesë që të paktën propaganda e kësaj qeverie e bën shumë fort, që nuk të lën domethënë të flasësh, sepse ka fut ato nuancat përçarse, përça dhe sundohesh ajo që e përshkruan më keq, më së miri gjendjen e shqiptarëve sot. Gjykimin Kur boni këto Flor, takimet në Greqi dhe në Athinë, nga televizionet, ca gazetar thoshin që nuk mund t'ju nxjerrim dot live ose kështu sepse e kemi kohën televizive me urdhër, duhet me transmetu pa ndërprerje eventin e Ramës. Po. Ore, un kam një djalë të mrekullueshëm që punonte te Euronewsi. Edhe ai tha, po ta shohësh kur takohem ta them emrin, tha Flor, po sa, do më thënë nuk na lejnë të japim. Puno djali jot në Euronewsi? Jo, me djali im është 6 vjeç e burra vash. Ah, okay, prit. Jo, kam një shok, një djalë i mrekullueshëm, them. Që ishte aty dhe thoshte, ore, s'na lejnë me nxjerr protestat, më. Po nuk na vjen direktiva që asnjë nxjerrje e protestave, qoftë këto të juajat që bëhet në për terren, qoftë e protestat kundërshtarë politik të pushtetit tani, dhe ai mezi priste ta linte punën që të fillonte të fliste i lirë. Pra vim te diktatura, kupton? Për mua kjo është diktaturë, nëse di si e quajnë tjerë që na dëgjojnë. Kur ti nuk je i lirë, ti je vetja jote. Po, cënim, po, cënim lirie, ka disa forma për ta cënu lirinë, po. Këto post-komunistët e deri sotëm, thor edhe për mu janë për të çuar në pension, po se di, inshallah po i ços paku, tash i shpejt e shpejt, para zgjedhjeve të 2025-ës, ti rreshtoj aty në përqeli, edhe ti lej dalin të ajrosen, mundësisht të bëjnë një dominoa, të luajnë shaha, të bëjnë një gjë. Arbër, kush ka marrë një cent të shqiptarëve pa të drejtë, pra e ka marrë me të vjedhur, ta meritoj jo burgun, po se burgu është pak. Mu kjo më vjen me plas me spakun, me këto, a burg. Shko Saimir Tahiri është dënu atje dhe jeto, e diti që Saimir Tahiri jeto si zotnik e lokali vet. Po nuk jeto as tani që ka dalë në burg shtëpie, si më thën, ka dhënë adresë shtëpie, ka dhënë lokalin. Dhe po të shkosh e gjen aty, tip agriturizmi çka ka, ai, po ça, kjo është burge? Jo, mor zotri, po ka vjedh taksa shqiptarëve, është bëj pasur gjatë kohës kur ka qenë politik. Puna është duhet me ja gjet ku i ka ato që ka vjedh. Merja, Po gjen kollaj ato më burr. Fut një Excel, sa kanë qenë rroga kaq, sa ka pas gruaja rrogën kaq, po çuni kaq, sa të ardhura ka kaq. Minusoj të gjitha ato, futi në një fond të shtetit që i shet këto prona që janë vënë në mënyrë të padrejtë, edhe ktheja qytetarëve. Ndërtoj shkolla, Po ndërtoj mirë, spital. kjo do ishte më mirë pastaj, po shiko, Flor, është Po jo, puna ma që më jo, mirë, jo, po më mirë burg se kjo është proces që përshkallëzohet, kjo nuk mund të nisi nga hisi drejt e ke. Po ça më ngrof më burgu këtyre më këta Ore, edhe më ngrof, ore, po këta futen 3 vite në burg, i vite gjysë e bëjnë kështu në arrest shtëpia dhe pastaj dalin e dalin si zotni se u lan. Po jo, 3 vjet burg për 3 milion euro i kisha bë me qef, ore. Madje shkoj edhe gatuj atje në burg, këtu më japin rrogë për kuzhinier burgu. 3 milion euro për 3 vjet s'boj asnjë punë tjetër, pse jo? O Arbër, o Arbër, se e di, kam shpesh biseda me miqtë mi në Shqipëri që thonë, "O, inshallah vjetin politik se punojmë bashkë." O i them, je në terezi, s'pas ke njoh fare. Ne po u fut, unë po u futa në politikë, do futem pikërisht për të bërë ai shembulli që s'e kam pa ndonjëherë deri më sot. Dhe babai im i ndjer, unë e kam pas shembull në shtëpi. Ti ndoshta e ke njoh pak nga alpinizmi, Ibrahim Haçkaj, do unë ka ndruar jetë para 7 vitesh, po ka qenë punonjësi më i lartë në Bankën Botërore në Shqipëri. Dhe kur ka ndruar jetë ka pas një biçikletë, një Toyota Land Cruiser të vitit 90 që e përdorte për çunat e goca që shkojnë për male, dhe një apartament në Tiranë, një golem. Dhe ne me këtë frymë na kanë rrit. Dhe ne të gjithë duhet, të gjithë ne këtu që jemi integritet, duhet t'i mëshojmë para kësaj fryme. Nuk mund t'ja lejojmë vetes as minimumin e të menduar që ama se po u futem politikë do vjetësh pak. Jo, jo, fare. Po të jetë se do vjetësh pak, më mos u fut fare. Vazhdo atë jetën tënde atje, ku je? Se mos i bëjmë edhe më keq vendit se ç'është deri më sot. Dhe kjo mua s'më pëlqen edhe tek të rinjt kur bisedoj. Them, pa, mirë, po u fute do bosh një gjë. Jo, ore, Jo, fare. është kriju edhe një frymë cinike, po nga kjo, nga po e njëjta propagandë që vjen vërdall Pikërisht, pra. nga televizionet e Po sa qeveria. Hajdutët i duan të gjithë hajdutët rreth vetes, që mos ndihen keq. Ore, kur më thoshte një diplomate këtu në ke ambasada. Po jo, thoshte, po ti drejtën e ke, po shko atje. Po, Po, a, i bin shkurta kështu, kupton? Po jo mirë, shiko, 400.000 njerëz. Si do shkojnë atje? Supozoj që do votojnë 400.000. Si do shkojnë atje për të qenë aty i ditë votimi? Numëro avionat, i duhet një muaj me shku, i ditë me votu, i javë me votu dhe një muaj me u kthy. E kupton? Është çmenduri, nuk ka kuptim. Domethënë, duhet thjesht me u shkund. Plus që me dash këta i fusin një mbyllje kufiri siç e bën me pandeminë atëherë, që thanë shqiptarët e Greqisë, shqiptarët e Maqedonisë Veriut, ata që jetojnë atje nuk do vinë, ose do vinë, po do kenë karantinim detyruar, pra hoqin 600.000 veta nga votimet. Edhe është në fakt mu ma ka thënë edhe në zyrë kur në atë lobimin për votën, kjo ish ministrja e jashtme Malo, çka ka kjo, Artemis Malo. Artemis Malo, e unë i thash, oj zonjë, se ma tha, bëm një eksperiment ta kështu, se do votojnë kundërshtarin, tha edhe i tham bashkë me Çuçin, tha që mos votojnë. Thash unë, si eksperiment, ky është krim zgjedhor. Po jo, tha se ne kështu kushton. Ah, sa i pas ke thonë ti, po, a? A, sa e të dha, dhe kur e përmenda në publik, siç po e përmend tash, do të hedh në gjyq, thash unë, hedhësh në gjyq, po më hidhni në gjyq, po deshe, po ti e ke thonë. Problemi është që ai ishte bisedë, si më thënë, e pa regjistruar, pa kështu, po këta, ore këta e kanë të vjedhurin e votës, të manipulimin Me këtë Artemis Malon kam një bisedë të regjistruar. Po, urdhë. Domethënë tani edhe asaj gjithë to goditjet, gjithë to budalliqe që ka bërë me votuesit, sepse ajo është përfaqësuese e P S-s, tani nuk mund vesh ti atë të jetë përgjegjëse për Jo, diasporën, ishte se i ndaluar bi edhe me ligj ajo që Po patjetër, që ti po i bën t'jenë patronazhim të për- diasporës, po i bën patronazhim me këtë që bën. Pra po mundohesh të vesh një ministre që funksionon me pra një gjë që të kemi shenjë, është ende diaspora që është e paprekur, ka mendime të ndryshme, ka nivele të ndryshme, por të gjithë Vetëm për të të gjithë e votuar, duan e ke Shqipërinë. parasysh çfarë skandali? Kështu që du me thënë, du me thënë Okej, që ta edhe këto t'i Flor, bëjmë, kështu që duhet ta bëjmë nga jashtë. Ta hapim Jepi, jepi, jepi. për të tjerët kush mund të ketë ndonjë pyetje, ndonjë gjë. Kënaqësi. Me kënaqësi. Arjona, ti je speaker, nëse ke ndonjë pyetje ose ndonjë gjë për të na shtu, po ju dëgjojmë ose edhe të tjerët, nëse duan. Mirëmbrëma. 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 Jam duke ma ndihmuar për të menaxhuar këto social media dhe më ka bërë diçka përshtypje. Ne për shembull jemi 150 persona në grupin WhatsApp, po, edhe në Facebook edhe në Instagram ku shikoj pak këto reactions, like, komente, janë shumë të pakta, as 10%. Dhe për kuriozitet u futa tani të shikoja pak faqen juaj. Edhe shikoj 11 followers, 11.000 followers. Dhe në postime shumë interesante, me munim, me content të Nga fortë, 10 like. Shumë pak reagime. Rrofsh që na e ngrite këtë pikë. Kjo është pra ajo që po themi ne me diktatin, që nuk na pëlqen ta pranojmë, por kjo qeveri ka një ushtri patronazhistësh që pagohen nga taksat tona për të bërë këto. Për shembull, profili im ka atë shadow ban që thuhet është vënë nën hije. Kupto, pra, Nadori që e kam edhe Bledi që i kam miq të ngushtë, aty si dalin postimet e mia. Më kupton, pra, me këto rrjete sociale të kontrolluara, dhe këtu un kam marrë dhe diçka përsipër, Ariona, është një organizatë në Shqipëri që është një fact checker. Kam pas një diskutim me ato, pra dyshimet janë që ky fact checker, nëse patronazhistët ulen dhe i bëjnë report një postimi tim ose tuaj, ose tëndit personal, i bëjnë 100 report, Facebooku pyet fact checkerin e, do të thënë këto që shohin faktet në Shqipëri, thotë: "Ore, është e vërtet kjo që po thuhet këtu? E zëm që Ariona po, ku dëgjon, po sulmon Florin kot, po marrë shembull." Dhe nëse kjo organizatë i thot po, ata kanë të për e kanë kollaj të ta bllokojnë me algoritmet, me sistemin e tyre. Dhe unë gjykoj që kjo ndodh në Shqipëri. Pra njerëzit bëjnë report, report, report. Unë shoh shpesh profile që shtohen si ndjekës tek profili im personal. Edhe janë kështu emra të sajuar, kështu gjërash, e thu hajt se si ndalon dot si followers, kupto? Si friends duhet i pranosh, po si followers kështu është profili i tillë që futen. Dhe shpesh shoh që i bën repost postimit tim dhe kur e klikon, do me pa që o Arbri bë repost, Arjona e bë repost dhe nga 12 që janë, 10 nuk duken. Kështu që këto që e bëjnë kështu, thjesht unë jam i bindur që i bëjnë edhe raportime, edhe ça bën, bjen shikueshmëria. Por ne nuk është se jemi të vegjël dhe po vdesim për pak vëmendje. Ne duam të përcillet mesazhi. Pra gjithë këto protesta të bukura që janë bërë në kuadër të nismës duhet votoj 2025, këto duhet marrin sa më shumë shikueshmëri. Por Ariona, edhe diçka tjetër. Mu për shumë kur fola me ju ditë të para, më duket me ju thash: "Wow, nuk na njih kam fare si lëvizje, se ne me atë tonën bëjmë punë të madhe", kupto? Pra edhe këtu vim te ajo që juve për shumë si ka ardhur fjala jonë. Kështu që jemi në një sulm nga gjitha anët, çdo mendim ndryshe është në sulm sot, prandaj ne s'duhet dorëzohemi, duhet vazhdojmë gjejmë mënyra alternative. Flasim me njerëzit, ti kërkojmë njerëzve, mos kemi turp i themi: "Ore, po na mbështet me këtë, shpërndaje, foli miqve tu", sepse është fakt ky, që jemi në që fjala e ndryshe është nën sulm. E vërteta është që është dominuar Facebooku edhe Instagrami nga persona që munden të paguajnë ose munden dhe ta manipulojnë algoritmin. Një alternativë mirë besoj se do ishte LinkedIn, që shikoj shumë shqiptar, shtohen profesionistat shqiptar. Shumë e vërtet. Ne në LinkedIn i kemi pas suksesin më të madh të kohët e fundit. Po çdo gjë në fund ditës është edhe çështje kohe. Dhe tani një djalë për shembull nga Gjermania i ka thënë: "LinkedIn do e marr unë përsipër." Dhe po poston dhe aty me të vërtet është ende i pa kapur. Ose kjo Twitteri, po unë për shembull Twitter s'kam nerva të merrem dhe Twitterin s'e kam hap, sado që të gjithë thojmë hape, fund ditës edhe lodhem mirë se njerëz jemi. Ti kishe edhe fëmijë duket kur folëm herën e fundit, kështu që ti kuptoj. Po, e kam dhe të vogël fare dhe. Po, pra, po, kështu që. Faleminderit. Faleminderit. Do të thënë e prisja këtë gjë, se kam parë në përgjithësi na politikanët në Shqipëri duke vërë edhe jam nga Delvina, me origjinë, edhe atje kryetari i bashkisë ka një Facebook profesional dhe them si ja dilni. Si ja dilni me kohë, nuk e di, me dituri, me para, me shumë gjëra. Taulant Muka, thot gjë si emër është ai djali ai një studiues shqiptar. Ai për shembull u bë atëherë 2 javë zëvendësministër i arsimit dhe tha në mbledhje qeverie, nëse mbaj mend saktë, në mbledhje qeverie flitej për cila ministri ka marrë më shumë like. Pra propaganda është ajo që themi cirk edhe buk. Propaganda i mban në këmbë këta. Dhe ne prandaj duhet sa më shumë me njëri tjetrin me u mbështet që të dëgjohet fjala e atyre mesazheve që ne kemi për të përcjellë. Po atë që nuk kuptoj dot, ndoshta mundesh të japësh një mendim, pse kanë shqiptarë që kanë dalë, që kanë ikur në Shqipëria? Frikë, frikë ose i çmangen në kësaj. Sa them, të kenë një, ta thonë mendimin hapur, të kenë një pozicion hapur, kështu është mendimi tim, dhe nuk dhe ka dhe shqiptarë që nuk o kenë edhe asnjë efekt duke e thënë këtë gjë, nuk është se humbasin punën ose o t'i vrasi dikush. Po ja të mundohem të jap një shpjegim me shembuj që ne i kemi kaluar vetë në fushatën 2021-shit të para zgjedhjeve, ne dolëm masivisht dhe thamë, more, votoni alternativat e tjera. Pra nëse kjo keqeverisje ju ka sjellë deri këtu, nuk jeni dakord, dhe kishim një vajzë që bënte doktoraturë në Norvegji. Dhe na shkruan, na thot, më falni, po unë nuk flas dot më sepse prindët e mi i kanë kërcënuar atje në Librazh që i heqin nga puna se më kanë spionuar që unë flas këtej kundra qeverisë. E para kjo, që ta kuptoni don që efekti i qeverisë nuk është kaq kollaj se na thënë ne mirë e keni ju anej që flisni se s'ju gjen gjë. E dyta, tani që ishte ky në stadium në Milano, takimi i Ramës, kushuririt tim, domethënë mamaja vet punon në Shqipëri, edhe më thot mu se mu më kanë si kështu që qajnë hallet. Po Flor thot, më kanë dhënë listën, domethënë të mbushim listën sa njerëz nga ata që kam unë që jetojnë në Itali, se patronazhistët i kanë këto të dhëna. Pra thuj çuna e të shkojnë në stadium. Se po shkun në stadium, si më thënë, po s'na nisën një foto nga stadiumi, i ke ti pasojat. Kështu që pff, na pëlqen, s'na pëlqen, ky është realiteti shqiptar, ë. Pra ne duhet, po prap ne s'duhet më dekuraju, duhet me ngrit zërin edhe më shumë ndaj këtyre padrejtësive. Që ato njerëz mos jenë vetëm. Kështu që efekti i qeverisë, duart e qeverisë shkojnë gjithandej. Puna është sa të fort do tregohemi ndaj kësaj, edhe sa do dorëzohemi, që s'është alternativë në fakt, më dorëzu. Këtë e kuptoj, këtë e kuptoj, nuk, më fal se nuk e di, e kisha fjalën më shumë për këta të diasporës, se jam person që jam rritur në diasporë, që 8 vjeç kam lëvizur edhe të gjitha. Ata është që nuk interesojnë dhe ata janë dhe persona që nuk e kanë familjarët atje ose familjarët direkt, prindërit, vëllezërit. Edhe prape janë të shmangur, i shmangen kësaj çështje. Shiko, ka njerëz nga këto 1.7 milion që janë me drejt vote jashtë, të jeni bindur që një pjesë e madhe e ka mbyllur me Shqipërinë. Domethënë, ndoshta janë lindur jashtë, ndoshta kanë ikur me një traumë nga Shqipëria, pra nuk i detyrojmë dot njerëzit të jenë aktiv. Ne do kapemi fort pas njëri tjetrit, pas atyre që janë aktiv, dhe të mundohemi që me një shembull të aktivizmit të bukur, t'i motivojmë dhe sa më shumë tjerë të ngrejnë zërin. Nuk kemi çfarë bëjmë, nuk i bim dot murit me kokë, domethënë ata që s'duan me angazhu për Shqipërinë, s'duan me fol, s'duan me fol, s'ke ç'bën. Bën. Sa bukur e ka thënë Flori. Talli, talli. Ai, jo, jo. Pas kanë Fioral për këtu ta përshëndes çik se antare se unë nuk ju kam thënë. Nuk ju kam thënë gjithë, ndoshta nuk e din të gjithë, unë prej një 2 apo 3 muajsh jam bë antar i diasporës për Shqipërinë e Lirë. Kështu që Florin e kam shef. Kështu që këtë intervistë do kishim quajt intervistë me shefin ose nuk e di. Po pse e prishe burr, se po shkote shumë mirë. Ore, kishte ngrit dorën, kishte ngrit dorën, se kush kishte ngrit dorën që para? Po hiku ai që kishte ngrit dorën. E ka Tanit e ka në radhë tani. Super. Dritan Veshti nga Myniu. A më dëgjoni? Dëgjoni? Po, Tan, dëgjoni, mirë se na erdhe. Përshëndetje, mi mbrëma të gjithëve. Mirë mbrëma, Dritan. Hera e parë që marr pjesë në këto evente, faktikisht nuk ndjek shumë rrjete sociale. Edhe doja të përmendja atë punën e shmangjes që tha Ariona. Unë personalisht jam pjesë te ky grupi Dua të votoj. Dhe te ky grupi Dua të votoj, sinqerisht unë kam blloku komentet, sepse ka një kakofoni të paparë. Dhe nuk e di që ka një dokument që duhet vendoset emër mbi emër, unë e jap që tash, nuk e di kush merret me këtë punë, po ju lutem bllokoni ose hapni grupe të tjera alternative që njerëzit të shprehen ç'a duan. Kemi hapi grup tan që quhet grupi i kafes. Vetëm për Personalisht unë e kam blloku grupin sepse në çdo moment të ditës vijnë notifikime pa vlerë. Po, është vërtet. Dhe nuk ka kuptim, domethënë. Po. E pa. Është vërtet, ma ke thon këtë tan edhe mua, edhe po është një çik e vështirë tash jo, por ti menaxhosh edhe këtë komunikimin mes njerëzve, se edhe me një ndërprej fjalën është vështirë, po edhe me i thon mos fol për gjëra që s'kan Mos i thuj 5 herë të njëjtën gjë, mos fol për gjëra që s'janë thelbësore, që s'kanë lidhje me gjën. Ja u kemi thënë 5 herë, 15 herë. Po tani njerëzit kanë edhe duan më Personalisht kam qenë aktiv në fillim, sepse në fillim paktën kishte një sens. Edhe kjo protesta e parë që bëm në një për mendimin tim, ja vlejti sepse ishte ajo që ndi paktën nga kjo anë. Ndezi diçka, po për sa i përket grupit WhatsAppit, mendoj që duhet menaxhohet pak më mirë. Nuk e di se si, nuk kam alternativë, po kjo është thjesht mendimi im. Dhe Urdhë, për sa i përket LinkedInit që ka feedback më të mirë, ato e kuptoj sepse në LinkedIn normalisht njerëzit janë me emër, me fytyrë, me histori jete, kështu që aty është pak më ndryshe nëse dikush do të fshihet apo jo, është ndryshe kur dikush bën një profil fals dhe thjesht monitoron gjendjen se sa në LinkedIn. Po. Atan, shiko, një pyetje për t'u kthyer edhe një herë ke gjoja totale. Çfarë mendon ti që duhet të përfaqësoj? Si mendon ti që duhet të përfaqësohet diaspora shqiptare nga përfaqësuesit? Për mendimin tim, Arbër, ky është një proces dhe normalisht është një proces nuk është perfekt që në lindje. Pra do kohë që të e rëndësishme që po flitet, hera parë në kaq vite që po bëhet goxha zhurmë, aq më tepër që kemi edhe një vendim gjykatës kushtetuese që e forcon akoma këtë bindjen tonë. Po për mendimin tim ne mbi të gjitha duhet presim këtë censusin, sepse ky jep numra. Nuk e di sa i drejtë është bërë ai census, po të paktën kemi disa numra dhe në bazë numrave pastaj mund të mendohet pak më mirë. Kush mund të jetë, se pa censusin është diçka që është në tym. Dhe ajo që unë kam dëshirë ta ripërsëris dhe një herë, mbi të gjitha këtu njerëzit duhet fokusohen te drejta votës, sepse drejta votës është hapi i parë, është tulla, është themeli, është ajo që i hap, që i jep të drejtën çdo lloj procesi mbrapa. Dhe te kjo e drejta e votës, mbi të gjitha, mos ket qasje politike, thjesht ne duam të votojmë. Unë personalisht kam ikë që në 2003. Partiake e ke fjalën se politike? Po e shoh dhe unë flas vetëm për këtë grupin që dua të votoj. E shoh që normalisht ndore ka maxhoranca. Po shoh që ka shumë simpatizantë të gjitha forcave që shprehen mendimet, që shprehin mendimet e veta dhe kjo nuk është e gabuar, por problemi është që ky është grupi i gabuar. Po pra, po. Që i shprehin. O Dritan, Arbër, nëse mund të them se ne i kemi kalu vetë diaspora për Shqipërinë e Lirë këtë, sido që ne kemi fut procese antarësimi, pra fillim u bashkuan y shumë veta, ca hyn ndejtën, janë ende sot aty prej 4 vitesh, ca dolën, edhe ne që jemi të konsolidum, që kemi diku ke 130 antar aktiv me pagesa kuota antarësie që i përmbahen statuti e tjera, dhe prap këtë debatin nga njerë Dritan që ka një lloj një gjendje emocionale për diçka që ndodh në Shqipëri, nuk është se e ndalon dot. E vetmja zgjidhje që unë të paktën si bashkëdrejtues i lëvizjes i them, ju lutem, thirrini ndërgjegjes tuaj. Pra, mendojeni veten si në biznes. Po këtu vjen dhe niveli intelektual ose mendoni veten si në një biznes ku ti me atë që ke përballë, nuk mund të shmër t'ia mbushësh mendjen me forcë, thush atë tënden. Ja thua një herë, dy herë, argumenton. Nëse ai përballë pastaj vazhdon ka mendimin e vet, atëherë të dy bëjnë një paqe që okay, unë e thash atë timen dhe kaq, se ne nuk mund t'i imponojmë një tjetër me mendime, por thelbi të gjitha, jo, unë të kuptoj që të lodh kjo. Mu për shembull e kam çu 3 herë iPhone-in ke Apple-i si e them, s'punon bateria, than kujdes se ke WhatsApp-in që ti thith gjitha me gjithë këto mesazhe. Thelbi është që tek gjithë ta njerëz që janë aty, me paça na bashkon. Kupton, ne si shqiptar kemi shumë gjëra që na ndajnë dhe jo vetëm vota, po e zëm ne na bashkon që ne duam një Shqipëri më të mirë gjithë. Përveç që duam votën, duam një Shqipëri më të mirë, secili në atë mënyrën e vet. Që po të shohim anën pozitive të këtyre diskutimeve, arrihet bëhet një paqe që thu, po prap duhet të ketë një lloj rregulli, sepse ka njerëz që nuk e kuptojnë këtë dhe vazhdojnë i bien me një vrim, i bien fylli që është shpreha dhe bëhet e lodhshme. Na erdhi njoni me parullat e Duçes, Flor, masi i ikët. E, ja, Gjëse pa, po bëhem repetitiv, po përsëris shumë vetëm. Siç e thash parë, unë nuk kam media sociale, nuk para ndjek. Lumë E se vetmja s'ndjek. gjë, e vetmi informacion që kam, domethënë ndjek të grupin e WhatsAppit, jam pjesëtar aty, Po sinqerisht A unë pe atë që tha Vincere, Vinceremo, tan? nuk e kam dëgju fare Arbër, sepse siç thash, më shumë se 10 nuk lexoj, po ka Jo, jo, më shumë mirë, më unë nuk mirë. arrij të kuptoj kush është informacion i rëndësishëm dhe kush është nuk është informacion i rëndësishëm. Para dy ditësh fola me Arionën në telefon dhe më tha që është një listë emërore. Pse s'ke votuar? Pse s'e ke vënë emrin? Thash sinqerisht i kam fik, e kam bërë. Po. Nuk i lexoj më komentet sepse ka shumë pa lidhje. Jo, s'ke faj, s'ke faj. Nëse Qartë. ka në E qartë nisëm, tan, këtë do ta marrim parasysh, do ta jo, marrim mendoj vetë, si e. puna ime ka dhe disa të tjerë, të paktën dhe disa persona që janë pjesë e E atij di, grupit e WhatsAppit, di, kemi ndarë të njëjtën problematikë. e di, e Kaq kam kisha unë, e parasysh. zgjata shumë. Faleminderit. Fjalën kush e ka tash, duhet të them në Arditi. Vazhdoni, ju lutem. Ardit? Faleminderit. Faleminderit. Unë kisha dy pyetje. Para, fakt sugjerim, formë pyetje. Për këtë se si duhet përfaqësohet diaspora. Ndoshta mënyra më e thjeshtë është që diaspora të votojë për të njëjtën zonë elektorale ku ka pasaportizimin në Shqipëri. Sepse mendoj që arsyeja kryesore që njerëzit nga diaspora duan të votojnë është sepse duan që familjet e veta ku jetojnë në Shqipëri të jetojnë më mirë, edhe për familjen e vet e vetmja mënyrë me kontribu është për të votuar për të njëjtën zonë elektorale ku jeton dhe familja, domethënë. Ardit, pa kalu ke e dyta, mund të them diçka këtu? Patjetër. Më falë, se unë ndoshta nga që e humba duke fol gjatë për përfaqësimin me vende të caktuara në parlament, harrova të them këtë. Ne kemi propozuar si diasporë shqiptarë pikërisht këtë gjë, që shqiptarët të votojnë aty ku janë, pra projektligji që është, dhe për kuriozitet të shfaqja vota e diasporës pikë com, që ne e kemi përgatitur për dalë për te lëvizjes. Pra nëse njerëz si ju që jeni këtu doni të jepni një mendim si mund të votohet, keni një eksperiencë shumë të mirë, doni ta ndani, aty është platforma për këtë punë, që të dëgjohet zëri sa më shumë vetë. Dhe aty është dhe projektligji ku ne kemi propozuar pikërisht këtë, në zonën ku ke qenë i regjistruar së fundmi në Shqipëri, aty të votosh. Kjo është ndarja më e drejtë për momentin. Madje dhe Britania e Madhe para 2 muajsh kaloi një ligj ku dhe fëmijët e atyre që janë tashmë në diasporë të votojnë në zonat ku prindërit e tyre kanë qenë të regjistruar, që ka të bëjë dhe me po dhe me moshën tonë, për kështu që jam me një mendje me ty me këtë, se më shpëtoi që para të thoja si detaj. Më fal se të mora fjalën. Faleminderit. Kjo ishte pyetja, domethënë, e mora dhe përgjigjen. Tjetra që doja të thoja është, jo se e mbështes si mendim, por ka njerëz që thonë, ore, çka keni ju që jetoni jashtë Shqipërisë që aktivizoheni politikisht për Shqipërinë? Ju e keni zgjidh hallin tuaj, ju jetoni atje, jeni rehat, sepse ndoshta mendojnë që po ti është jashtë Shqipërisë i rehat. Edhe s'keni ç'punë keni më marrë me politikë. Cila është përgjigjja që u duhet dhënë këtyre njerëzve? Shiko, nëse mundem përgjigja është e shumë fish, nuk ka vetëm një përgjigje, po vetëm fakti që ne jemi, vetëm fakti historik, po më marr disa gjëra. Fakti historik është që Shqipëria ka qenë më e fortë gjithmonë kur ka qenë bashkimi i diasporës shqiptare me shqiptarë që banon aty, dhe këtu të kujtoj rilindjen, shqiptarë që ishin në kryeqytetet e botës e të Europës, që ndikuan në pavarësinë e Shqipërisë. Rasti i shqiptarëve të Amerikës është nga më të fortit, ku nuk ishin as komunitet i fortë, po arritën të bëheshin bashkë dhe ndikuan tek Wilsoni atë që të kishin mbështetje për Shqipërinë me gjithë betejat që ato kaluan. Kështu që ky është rasti historik që ne kemi treguar që diaspora ka qenë gjithmonë aty për vendin. Kur ishte tërmeti, unë e thash pak përpara, miliona euro që sonë shqiptarët. Prodhimi i brendshëm bruto me remitancat që janë diku ke mesatare 10% tregon që kontributi jon është i vazhdueshëm dhe pra është i vazhdueshëm, nuk është se është vetëm në një periudhë dhe zhduket. Kështu që ne jemi të lidhur me Shqipërinë dhe edhe kur na thonë nuk taksoheni, kjo nuk qëndron fare, sepse e para shumë nga ne mund të keni një pronë, një gjë që për ato paguajnë taksa vendore etj etj, por edhe para që ne sjellim me remitancat taksohen sepse ato futen në ekonomi. Pra nuk taksohet mu si Flor direkt, po nëse unë çoj para atje, po ato futen në ekonomi, pagoj TVSH, pagoj gjitha, pra taksohesh. Dhe lidhja jonë me Shqipërinë është tej mase e fortë sepse jemi diasporë e re. Dhe qëllimi jonë për një vend në zbrazje siç është Shqipëria, të paktën unë nëse do isha nesër të drejtoja Shqipërinë, do gjeja mënyra se si ta bëj rikthimin e njerëzve dhe një rikthim fillon duke ndaluar ndarjen, pra këtë urën që ti ke diasporë Shqipëri, shqiptar që jetojnë jashtë me shqiptar që jetojnë brenda, të forcohet sa më shumë duke i dhënë mundësi investimi. Ora ato që themi ne investitorët e huaj, më fal Arbër, vetëm ta marr, do pse investitorët huaj edhe mund t'i themi investitorëve ka shqiptar, ka me qindra mijëra shqiptar që kanë lindur jashtë, që janë shumë të suksesshëm, që mund t'i ftojmë. Ke shkencëtar shqiptar që kanë filluar startupe në për gjithë botën, pse mos vinë t'i bëjnë Shqipëri? Pra t'i sjellin një lloj fryme të re Shqipërisë dhe e dyta që është edhe më e rëndësishme se njerëzve, ata që janë kundra do gjejnë gjithmonë një, siç e them unë, kanë gjithmonë një problem për çdo zgjidhje. Ë ky votim që ne po kërkojmë dhe vendimi i gjykatës kushtetuese nuk është vetëm për shqiptarët me banim të përhershëm jashtë, është dhe për ato me banim përkohshëm. Pra e zëm se një shqiptar që sot banon në Shqipëri, shkon bën një doktoratur jashtë ose një master dhe gjatë kësaj periudhe ka votime. Kjo është dhe për ato, pa kjo, pra ky votim është shumë gjithëpërfshirës. Kështu që për të ikë atij argumenti që ju keni kaq vite që jetoni jashtë, ç'pun keni me Shqipërinë. Edhe pastaj në fund ditës dhe ana zemrës, kush je ti ta thush që Shqipëria është e jotja s'është e ime, as s'ja lejoj as njeriu të ma thotë këtë. Edhe as ju s'duhet t'ja lejoni as njeriu t'ja thotë. Kush ta jep ty tagrin ta dish a venda prej kur nuk quhet më imi, prej kur quhet i joti. Këtë desha me shtu Flor, po e the vetë, kështu që po, se ngrita dhe zërin se më erdhi kështu nga mren. Jo, mirë e ke, po është puna nuk është çmenduri edhe teorikisht kështu nëpër është te, kam një përgjigje shumë më praktike, më falni. Një sekondë veç ta marr Ariana. Edhe nga kjo puna e tezave politike, të thush që një emigrant pasi ikën 10 vjet nga vendi ku ka lindë është rrit, duhet të humbasi drejtën për të votuar, kjo është, domethënë, politikisht, moralisht, etikisht, si dush ti, hidhet poshtë kështu nga kushtetueshmërisht, kushtetueshmërisht, ligjërisht, po të gjitha, është patjetër. Ariana? Po, si tha, si një person që kam jetuar 20 vite, thuajse 20 vite në diasporë, në ana praktike kam përjetuar shumë fort ndikimin e mos qeverisjes ose e mos politikës të fortë të jashtme që kishte Shqipëria në Greqi dhe më pas në Gjermani dhe në Evropë në përgjithësi ta themi. Pika e parë që është prindët më kanë punuar shumë vite në Greqi, nuk ju njihen Pensioni, pension po. se janë kthyer në Shqipëri tani. Kjo është shumë praktike, që dhe kjo ka të bëjë me qeverinë shqiptare, me vendimmarrësit shqiptar që nuk ja kanë dalë të bëjnë marrëveshje të forta me shtetet të tjera. Kjo është shumë shumë praktike. Di se ç'do me thënë të bësh punë në ndërtim, në pastrime 20 vite dhe mos të njihen fare, do të vish në Shqipëri të blesh vite pune që të plotësosh vitet për të marrë pension. Fiks. Kjo është praktik, që atje ndikon qeveria, atje ndikon vota, të gjitha. Pastaj e tjetra që e kam dhe personalisht e vazhdoj dhe e kam, është për çështje personale vendosa të jem vetëm me pasaportë shqiptare. Edhe e kam të pamundur, se flas me ana praktike, pa kaluar një byrokraci shumë të fortë, të vizitoj vëllain tim që jeton në Irlandë, se nuk është Schengen. Do me thënë, më thot se politikat tonë nuk kanë bërë prapë marrëveshje, ose të më njihet një dokument, nuk më jep liri në lëvizje. Pse? Se ata politikanë që na përfaqësojnë, ata që përfaqësojnë shqiptarët jashtë në diasporë, nuk në vend të bëjnë marrëveshje të forta, që ne të pozicionohemi fort në Evropë edhe në botë, humbasin në ca gjëra kulturore që jo gjëra kulturore, dhe kultura ka vlerën e saj, po nuk jemi vetëm kultura, ato gjërat kulturore që ata i prezantojnë kulturore, dhe një tjetër dhe që më ka goditur shumë, se treta prapë që është praktike, dhe kjo ka të bëj si na kanë qeverisur, është që unë kam bërë dy klasa në Shqipëri, pastaj në Greqi, dhe nuk kisha mundësi të mësoja gjuhën time. Prindërit punonin gjithë ditën, unë shkoja në shkollë, nuk ishim takim, nuk kisha më këtë të praktikoja. E vërtet. Dhe kam mësuar shqip shumë, shumë më vonë. Do me thënë, dhe kam filluar dhe ndihem më konfident 3-4 vitet e fundit, që jam angazhuar edhe unë, me evente, me shqiptarët në Illyrian Brains, ta them edhe këtë, se kam dhe atje background, dhe ke herë e parë në jetën time që kam marrë pjesë në evente dhe kam folur me shqiptarë në të gjithë trojet e Shqipërisë, të shkolluar, që kemi bërë muhabete të tjera, se sa thjesht ato bizetimet që bëja unë me familjen time, duke qenë se janë nga një fshat i jugut, edhe bizetimet kanë qenë shumë të limituara. Ata që mua kaq vite nuk më kanë dhënë të drejtën ose mundësinë, dhe të drejtën ose dhe mundësinë të gjitha opsionin që të mësoj gjuhën time. Se është politikë e dobët e jashtme, ndikon tek mua. Edhe di se si ndikon edhe akoma më fort, të jap edhe shembulla të tjera, se unë jam person që e mbajta emrin Arjona Jyp, domethënë emrin tim që kam patur, po shumë shoqe të mia në shkollë u detyruan indirekt nga politikë e varfër përsëri të ndryshonin emër ose të pagëzoheshin. Se përndryshe nuk, se përndryshe nuk bëheshte integrimi. Dhe kjo prapë atje, kush ka ndikuar ato qeveritë që ne kemi patur. E vërtet. Për atë nuk kanë të drejtë dikush të vitë na thotë, nuk flas tani prapë, ë, për remitancat, për investimet dhe të gjitha ato, për dashurinë që kemi, po për në ana praktike, të gjithë të vua, të gjithë emigrantët shqiptar vuajnë nga politikat e dobëta. Po, Ariona. Ariona, din gjoti, më fal, pse administratori i Illyrian Brainsit është kaq entuziast për të ekzekutuar censurë? Shiko, e, është një temë që ai nuk mundet ta menaxhojë edhe askush tjetër, edhe duke qenë që e morëm e u vendosna të gjithë që të jetë pure professional networking, lëhen të gjitha për jashtë. Po unë vetëm i ftova këtu ke kjo biseda që po bëjmë tani, këtu, a kupton, kjo është O Arbër, a a a them kjo është vetëm ftesë për bisedë, më këtu nuk thash që hajdeni të votojmë fare. Do dëgjojmë bisedën, përfaqësimi i diasporës, ato janë të gjithë diasporë aty, a kupton? Arbër, do dëgjojmë bisedën dhe do ta kuptojmë vetë. Po shiko, të them diçka se ma solli Ariona në mend që doja të thoja edhe Arditit. Ore, për gjithë ne këtu që do ta dëgjojnë edhe më vonë. Dhe për ata që thonë ç'punë keni ju. Të gjithë bo, i gjithë borxhi publik i Shqipërisë që vjen e rritet, jepen koncesione nëpër miq, nëpër oligark, pra nuk pra pa garë fare. I gjithë ky borxh publik, ju besoj e keni qartë që ndahet tek të gjithë shtetasit shqiptar, kur ndahet për kokë borxhi publik. Dhe tek këto për kokë janë dhe fëmijët e mi që janë shtetas shqiptar, që janë 63 vjeç, që kanë lindur në Zvicër, janë dhe fëmijët e juaj që jeni andej, jeni dhe ju vet, pra nuk është se ne u larguam nga Shqipëria fizikisht dhe e mbyllëm me Shqipërinë. Edhe po duam ta mbyllim ne me Shqipërinë, se mbyll Shqipëria me ne. Kështu që ja ku është një argument i fortë që ne duhet të jemi të përfaqësuar, duhet të kemi një zë dhe duhet të luftojmë për menaxhim më të mirë ose drejtim më të mirë shtetit shqiptar dhe më drejt, sepse jemi bartës të gjithë kostove që ai shtet mban. Po do thoja edhe unë një gjë tjetër, nuk e di se çfarë harrova. Me Ilirian Brains e ke akoma. Jo, se deri jo, natë që ta fshin. Jo, më Jo, më ja, po është më shumë, jo është tek njëri, ta kupton, se ja, Ilirian Brains në Vjenë për shembull nuk e fshi njeri. E mos e përmenim, mos e duket sikur po. Arbër, nëse do kishe bërë ftesë për kafe, besoj se do kishte shumë shumë impakt aty te Ilirian Brains. Ndoshta po. Se vota si intereson me sa duket. Nëse Ore, ky emri Jakub Bua. Jakub Bua Shpata. Ej, po e Bua Shpata, a tregoj histori të lezetshme kët? Apo e kemi zgjat shumë? Jo, jepi, kur u bë se ki, nuk paguajmë studion. Kur u bë 50 vjetori i marrëdhënieve diplomatike shqiptare-zvicerane, unë pata fatin zgjodhën një nga shqiptarët e integruar mirë këtu. Edhe më thanë duhet të shkruash një histori tip histori interesante. Dhe unë fola pak për veten dhe hulumtova pak për neutralitetin e Zvicrës. Koha kur është shpallë neutraliteti i Zvicrës, diku nga viti 1511, ka pas një stratiot që ka qenë titull ushtarak atëherë, Mercurio Buo, që vjen nga familja Gjin Bue Shpatës, edhe don stërnipi atij, si me thënë, wow. që ishte, që ishte, si me thënë, si Skënderbeu në kohë të vet, se shqiptarët, si shqiptarë, si zviceranët kanë qenë shumë ngjashëm, bujq, blektor dhe mercenar. Dhe ku shkonin këta, bënin namin, pra kishte njëri atë 500-600 vetë e veta, e thoshte kaq lek du, edhe ta tregoj unë. Dhe ky ishte në krahun e mbretit në betejën e Martinjanos, ku ky ishte në krahun e mbretit të Milanos dhe nga ana tjetër ishin këto kantonet zviceriane që ishin mercenar dhe kur ishte ky drejtues u bën masakra të mëdha, pra korri një fitore shumë të madhe kundrejt zvicerianëve dhe në momentin që zvicerianët u kthyen, që prej atij viti kanë shpallur neutralitetin. Dhe që prej asaj kohe Zvicra ka shku vetëm për lart, sepse shpall neutralitetin nga çdo luftë, se imagjino në atë kohë kur bëhej luftë dhe vriteshin gjithë burrat, hajde ta merrte ai fshati prap veten për ca vite sa të rriteshin çunat që ishin e të krijohej jetë. Kështu që është një kështu tip, kështu ekskurs interesant gjykoj unë, që zviceranët nuk e dinë, po as shqiptarët unë habitem që ne kemi ngel Skënderbeu Nënë Tereza. Ndërkohë që kemi kaq figura pafund ti që je në Vjenë për shembull dhe keni dëgju Karl von Gegen. Ë, do më thënë atë Karl Gegen, që ka pas t'ëmën nga Venecia, t'jatin shqiptar dhe ka hap tunelin e Simplonit, që është nga tunelet më të rëndësishëm. në Austri. Pra kemi, du me thënë që kemi shumë shqiptar, po në fund ditës krenohemi për ato, po puna është çfarë do bëjmë ne për Shqipërinë. Një fun fact për Karl Gegën është pak morbiditet, po s'ka rëndësi. Është varros për krah me Beethovenin dhe Mozartin. Po. Është e po, duke varrezat e Vienës. Po e kupto sa pak njerëz ka që i njohin këto figura? Edhe ky më kujtu kjo bua që parë thash do e them, edhe madje ka vdek në oborrin e një princi në Gjermani, me atë gradën më të madhe dhe më duket se ka shkruar librin e parë për strategji ushtarake në atë kohë. Po, hulumtoni po doni, Mercurio Buo quhet, gjehet. Po tani pse ta kujtoj Jakub Bua Shpat aty këtë? Po Bua pra, po i njëjti person është. Ah, okay, okay. Merkur Bua, jo, nga familja, domethënë, kur shoh dhe foton aty te Jakub Bua, kam përshtypjen se është një foto e Hajde të vi zoti Jakub të na tregoj për historinë e Jakub Bua Shpatës, shkurt zoti Jakub të na e tregosh historinë. Faleminderit. Jakub, fjala për ju. Jo, në fakt nuk është i njëjti person, Florian, përshëndetje. Po. Se s'ma le qefin që ta thoj. Është kushri, në fakt po jo, Jakub, Jakub Bua Shpata është i fundit i shpatave, e ka vra Carlo Toko, sepse po, Jakub po. Bua Shpata është ka pranu islamin, kështu me vullnet. Dhe interesant. E ka burgos e, ato populli vetë e ka burgos sepse në atë kohë ka, është shumë e hershme. Është princi i parë arbnor që ka pranu islamin. Sa interesante. Edhe e ka burgos populli vetë sepse kishin frikë se mos po i dorëzon tek osmanët. Si, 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 si. Sepse dia këtë. Po, po që besoj një pemë familje është. Po, janë një po, familje pra, këto. Bile ta çova edhe ta çova edhe një meme. Ta çova edhe një meme ku është Si jap dumun kësaj hera parë që po e përdor. Jo, ta gjej meme. Ka të vjen të notification, dhe është ky nëse nuk ka rëndësi. Okej, faleminderit. Ta tani e pash. Po, unë kisha e pash. E pe? Po ça e ka këtë tani? Kopje. Po. Rrofsh. Ça e ka këtë Gjin Bue Shpatën Jakupi këtë a ma thutës? Ja, nuk e di. Është jo, Gjin Bue Shpata është themelusi. Është stërgjysh ose gjysh, nuk diçka po, pra. tjetër. Hajde, hajde. Gjin Bue Shpata është i pari i shpatave. Jakupi është i fundit. Ta hapëm punë Arbër me Google sot në darkë. E, jo, mor, se s'ka, na është bo truni sallat, mor, Flor. E, unë un, un, un knaqe këtu, po mos i lodhëm njerëzit kam hall. Jo, mor, jo, po njerëzit këtu kur duan vinë, kur duan ikin, këtu s'është as televizion që me pagujt pronarin që po na merr Sandri në telefona, jo, s'ka. Kjo historia e Shqipërisë e shqiptarëve të Greqisë sot më është jashtëzakonisht e pasun edhe është shumë e panjohur për shqiptarët. Ë Nëse po unë kisha disa pyetje, a dëgjon? Po, po. E, kisha disa pyetje për ty Flor. E para, dosha me thanë që e, me të përgëzu, me të falenderu se kam pa atë intervistën tane me Damian Gjiknurin edhe Ali Beajn, edhe më erdhi shumë mirë se si i fole, edhe u ato sikur u tremën pak, ai Gjiknuri ishte pak i skuqur. S'ka qenë intervistë, ka qenë kështu, ka qenë komision parlamentar. Po. Jo, ka kanë, jo, ka kanë diçka ka kanë live. Kjo komisioni pra ka qenë, komisioni. Apo ka kanë, ka kanë remote? Po, Ah, okay, remote. Okay, mendova se ka kanë thjesht intervistë. Jo, ishim në betejë. Ah, pra, shumë bukur. Uh, un, a din Florian, un mendoj se don apo nuk don ti ty të ka ra barra sepse je personi i përshtatshëm për këtë punë, sepse je mjaftueshëm i artikulum, edhe je i mjaftueshëm i qartë në ide, edhe je në këtë situatë edhe besoj se të ka ra thjesht kjo barra dhe je i detyruar prej detyrës me vazhdu edhe me përfaqësu diasporën ma tej. Edhe unë të kisha nxit që me viju në këtë rrugë sepse me të vërtetë Shqipëria është një autokraci edhe Shqipëria është vendi i njëshit, i kryetarit edhe i të fortit. E ke parasysh edhe nëse na dona me pas sukses duhet me pas figura të tilla, edhe besoj se të ka ra thjesht përsipër me kanë një prej tyne. Ty besoj edhe Arbër Lleshi deri një farë formet, do t'ju kisha lutë që me vazhdu, edhe me duru, edhe me Jo, faleminderit shumë për vlerësimin vëlla, po ne vetëm forcojmë njëri tjetrin. Arbri mund ta konfirmoj vetë, domethënë unë nëse kam një vizion leadershipi tek lëvizja, është vetëm të fuqizojmë ata që kanë që dinë diçka më mirë se tjetri. Pra, Vjen një intervistë, duhet një mendim ekonomik, dali dikush nga grupi ekonomist flasi. Ti jepet forcë, pra kjo për shembull lëvizja mund të ketë nxjerrë diku ke 60-70 njerëz të ndryshëm në këto 4 vite nëpër intervista. Dikujt s'i ka pëlqyer me dal prapë në televizor, s'i ka pëlqyer me dal në debat, se nuk është kollaj, por të ikim asaj të njëshit që ti e the shumë mirë. Shqipëri njëshi dhe vlera shifet vetëm te njëshi, jo, ma forca është e grupi. Prandaj edhe ty unë të inkurajoj ta mbështesësh bashkarisht ta bëjmë këtë udhim. Gjithë që e kemi nisë, se vetëm barr nuk është, kjo është nder të kesh mundësi të bësh diçka për vendin, por duhet të forcojmë njëri tjetrin, qoftë edhe me i shtys, qoftë edhe me i fjalë të mirë, qoftë edhe me i kritik. Kritika është më e rëndësishmja, në fakt. Se po tham gjithmonë ato që dim, kena përsërit vetveten, kurse kur na shihni diçka që ore këtu mund ta bëjmë më mirë, këtu ja fute kot Flora, Arbër, këtu ja fute kot, këto na ndihmojnë, mendoj unë. Unë pajtohem se ashtu duhet të jetë, po unë po tham si e shoh unë se është, Florian. Po, Faleminderit gjithsesi. Po kjo është diçka edhe nëse çdo popull kalon ato fazet e veta, edhe kalon ato fazet e humbjes edhe rigjetjes vetvetes edhe të pjekjes si kulturë. Edhe e tjetra është përse për këtë kanaleve të komunikimit, se me të vërtet Shqipëria është plotësisht e zhytur në diktaturë, diktaturë e padukshme. Dhe është besoj jashtëzakonisht e vështirë, ti ke fjalë të lirë për sa kohë që s'të dëgjon kush. Je i lirë për sa kohë që nuk i prish punë pushtetit. Je i lirë brenda aty në kornizave tuaja, edhe për sa i përket kanaleve të komunikimit, nuk e di nuk e gjej shumë të varfën mënyrën e komunikimit, sepse unë për shembull unë juve ju kam pa vetëm te ky komisioni, edhe më duket të një intervistë e 24 që të mos u gabosha. 24 që Euronewsit vetë me dy stacione të cilët nuk janë komplet propagandë e pastër tani për tani. Edhe të më thonë, ju kam pa vetëm dy raste edhe isha thonë, a keni menu ju për kanale tjera komunikimit, për shembull me ba YouTube, podcast, ose unë ju kisha sugjeru shumë, ju isha lut me ardhë me për këto hapësina, sepse këtu, ok, ne jena këtu, jena 8 veta, po për shembull ke disa njerëz tjerë, disa djem tjerë nga Kosova që bajnë hapësina rregullisht, edhe aty ke figura, ke njerëz që kanë, njerëz që janë njerëz, që njohin njerëz, që mblidhen edhe flasin, a kupton? Edhe këtë jo kisha sugjeru si kanal komunikimit, po du me pyet, a keni ju një strategji për mi ba ball kësaj baterie këtij barazhit që juve ju hedh pushtetin qeveri në Shqipëri? Po, ti e the shumë mirë, me kriju një kanal tonin, kemi pas dëshirë me e bë, po në fund çalojnë tek koha, sepse çdo angazhim është vullnetar. Hiqi financat, se ke financa, hajtë po fusim gjithë dorën në xhep edhe po i blejmë ku dëgjon ca mikrofona ça munduan për një kanal YouTube. Është çështje kohe. Duhen njerëz që i marrin, që i presin, që i bëjnë. Edhe në fund ditës kaq orë ka dita dha, deri tani pak s'ja kemi dal, por siç e theti ka kanali Aktu Arbri, aty është Bleoni që ka atë Buçi podcast që bëm një para ca kohësh, që kanë dëgjueshmëri. Janë këto çunat e në Kub podcast. Pra, këtu është ajo që them mund të ndihmojmë njëri tjetrin. Qoftë edhe propaganda me gojë ku ti dëgjon për dikë, i thu dikujt tjetër, ai futet ndjek, edhe kjo është ndihmë e madhe. Por me financa dhe me kohë, sot këto janë mundësitë. Po i mendojmë gjitha, por duhet ndaj një mendje strategjikisht, pra çfarë do jetë hapi tjetër. Do jetë futje edhe më fort politik, po sot për sot edhe nëse do donim, nuk mund t'ja lejojmë vetes si lëvizje kthehemi alternativë politike, sepse ne sot po luftojmë për votën dhe që të jemi aq diplomat sa ta marrim votën që i takon gjithë shqiptarëve, duhet mos krijojmë afilime me asnjë palë. T'i japim ndjesinë që shif ne me të vërtetë vetëm për votën, se po fillojnë të çohin dhe pastaj si kundërshtar direkt, ato karte që kanë për të luajtur në parlament nuk i luajnë fare. Ose i luajnë për të blloku. Pajtohem plotësisht. Për këtë gjë ndoshta kishte qenë më e udhës Florian me mujt me kriju në tip bashkëpunimit me pas një grup veprimi në Shqipëri, cili mbështetet sigurisht prej diasporës. Po unë kisha sugjeru ndoshta mu ba bashk me studentat ose me mujt me pas në kanal komunikimit me studenta shqiptar. O vlla, ti vetë Jakup e ke emrin? Jo. Jo, unë jam anonim këtu për të njëjtën arsye, për të njëjtën arsye si ajo jo, shkencëtarja norvegjeze. Doja të drejtosha për respekt me emër, po të kuptoj shumë mirë. Vlla, nëse keni një ide, numrin tim e ke, kontaktin e ke, nëse keni një ide se si mund të krijojmë kështu kanalesh, të lutem, jemi mirëpritur të na e thuash më konkretisht, më vonë. Po, okay, un kam njoft në anonimitet plot, ë? Po, un kam pa diskutim. Un kam njoft atë që kur u bë protestë, ishte ai që thotë për shpirt të Zeutës, e dina që u bë meme? se po, ma kam men. Seriozisht. Se ma, se ma kam men, po në protestë studentëve, gjithë çfarë protestash ka pas i kena mbështet me sa kemi po. mujt. Po besoj se un un besoj se këto mund të jenë uh, i vetmi grup në Shqipëri i cili do të ishte mjaftueshëm i largum nga politika që mos me prish punë edhe mjaftueshëm i afrum në terren që me ba efekt. Shumë shumë e drejtë. Shumë faleminderit. Po, e, e kemi dhe Bershimin dhe pastaj pastaj unë them ta mbyllim Flor se u bo vonë. Nuk po mbërtazin këtej. Bershim, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, në qoftë se dëgjohem. Mirë mbrëma. Po, dëgjohesh edhe faleminderit shumë edhe për mbështetjen, pash që kishit qenë shumë uh, suportues me postimet nëpër eh, Facebook edhe Twitter. Me aq sa na gjendet, sikur thotë edhe postim. Shiko, uh, unë desha të rikthehem pak te te ajo që sapo. Nga na flet o Bershim, më fal të të pyes. Më fal? Nga na flet? Unë flas nga Franca. Quhem Anton, emri është Anton, mbiemri është Bershim. Okej, okej. Kënaqësi Anton. Dhe Gëzohem. Gëzohem edhe unë. Dhe mbase ka ardhur koha që ta ndryshoj dhe ta bëj emër mbiemër dhe profilin se u bën u bën gjithë këto vite më këtu. Nëse desha të kthehem te ajo që sapo tha Flori. Ë kur foli për Problematikën që mund të ndodhi nëse kjo lëvizje kthehet në lëvizje politike. Unë jam dakord e kuptoj që bisha mund të bëhet shumë më bishë, po mbase është mënyra e vetme. Se duhet të kuptojmë një diçka. Unë për vete kam shumë vite që nuk aktivizohem shumë me ato që ka... Ishim, ka... më fal, jo, veç të dashu, se e, mendova se ndoshta duhet me hik edhe Flori se ja kemi ashtu po. gjatë, nëse në i pyetje e kishim në si fillim, nëse keni pyetje, pastaj nëse kemi ku mbrapa mund të flasim edhe më tutje. Pse pse ky ngurrim? Pse ky ngurrim? A, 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 a është bo me tamam një, një analizë mes jush që për mu jeni liderët e, e këtyre grupimeve nëpër, nëpër botë, nëpër Evropë. A është bë një, një me të vërtetë e pjekur kjo, kjo gjë, se kam përshtypjen se në qoftë se piqet mirë, një lëvizje politike mund t'ju japi edhe më shumë, më tepër vizibilitet. A e keni mendu se është po apo jo? Po, ta jap një të shkurtër unë fare, është edhe çështje resursesh edhe njerëzish. Okej. Po Flor. Jo, jo, me qejf. O Anton, është pyetje shumë me vend, të falenderoj. Ky është një lloj inkurajimi kur njerëz që sapo i njeh të të, të inkurajojnë në këtë rrugë me thënë drejtën. Shiko, sot ku ka çaluar është tek pjesa e e asaj që thash nuk donim t'i bënim armiq, duke dalë si një alternativë politike, por e mira është që ne politikë kemi qenë që prej fillimit. Pra nuk është se do vim një ditë bukur dhe themi jo tani ne jemi alternativë. Ne politikë kemi bërë gjithë këto vite duke ngritur zërin ndaj padrejtësive, duke denoncu, duke bërë takime të nivelit të lartë, Parlament Evropian, Kongres Amerikan. Pra, kemi arrit deri në nivele ku kemi taku krye prokurorin e çështjes McGonigal, e kemi taku dy herë, një herë fizikisht, një herë virtualisht. Uh, John, si e ka Jim Wow, me vërtet, o do duhet me u ndal asi s'ma the më parë, do isha ndali çik. Jo, po na duhet na, na duhet një tjetër po një, një tjetër mbrëmje po. për Anton, o, o Arbër, Anton, të gjitha këto kanë ardhur vetëm fal kurajos ton dhe duke mos pas fare kështu second thought që i thënë në anglisht, o bo bo çfarë do të ndodhi, mm -hmm. bjeri direkt. Mm -hmm. Shkruaj shkruaj letër, sigurisht letra duhet strukturuar mirë etj etj dhe na janë hap shumë dyer. Dhe kjo është edhe ajo që du me t'ja Jim Himes e ka, jo se ka Jim Himes, se Jim Jordan se se u trasha. Jim Himes është një kongresmen tjetër. Pra dua të them që kemi thënë hajde fokusohemi te vota, por ndërkohë ne paralelisht i bisedojmë gjitha variantet. Por kemi kaluar dy zgjedhje pa rënë pre e tundimeve politike, se edhe kjo duhet thënë. Ka pas dy palë zgjedhje në Shqipëri, që anëtarët lëvizjes i është kërkuar të jenë të bëhen përfaqësues për partitë aktuale, kemi thënë jo, qëllimi jonë nuk është vënia në piedestal e vetes tonë, qëllimi jonë është të mundësojmë votën. Se çfarë vjen më vonë, nuk ngurrojmë, por me sistemin zgjedhor që është sot në Shqipëri dhe po s'pate votën e diasporës si një peshë ku thua okay, të paktën diaspora mund të votojë, me sistemin sot zgjedhor në Shqipëri është tej mase e vështirë për forcat e reja. Kjo s'do thotë se s'do e bëjmë kurrë, ne ose të tjerë, por sot një pengesë për shembull është që nëse do të futesh si parti e re për zgjedhje qendrore, duhet të kesh 140 kandidatë për deputet. Po ne 130 anëtarë aktiv jemi në lëvizje, pra sikur vetëm ato të merrnim me shaka, se nuk është se po e mendojmë. I prapë s'i kemi 140, pra është një sistem kaq i poshtër sa s'të jep mundësinë si parti e vogël, se ti duhet vetëm të mbushësh listat, edhe nëse do të kandidosh vetëm në një vend, dy vende sigurisht. Plus pastaj pjesa e resurseve, financave dhe çfarë është më e rëndësishme, ne jemi njerëz normal, të gjithë ne. Kemi punë, kemi familje, kemi detyrime. Asnjë nga ne nuk e ka luksin që t'i hedhi këto për një herë e thotë po shkoj tani po futem. Se edhe mosha bën veten, s'është se jemi më 20 vjeç që themi me dashuri dhe naivitet po shkoj po i futem. Kështu që nuk është se s'po e mendojmë, por po e mendojmë shumë mirë. Kjo ndoshta edhe na ngadalëson pak në vendimmarrje, po ky është fakt, nuk mund të hedhim poshtë familjet tona dhe vetëm të shkojmë bëjmë heroizëm. Flori, më lejo një gjë do kisha shtu unë këtu, pavarësisht se jam antar i diasporës për Shqipërinë e Lirë, a nuk mendon se është tani, si me thonë, koha për të njëjtën kauzë me vu pak në lëvizje ta, do të thonë një farë vale të re të kërkuarit. Okej, e gjitha ajo që është bërë deri tani është masive dhe mbi bazën e asaj me vendos me shtu diçka tjetër mbi të, e kuptoj që të rritet amplituda gjithmonë më shumë, e di? Patjetër që është. Që është tamam momenti për ta bërë atë. Është tamam momenti dhe mund këto dy javë, megjithëse nuk e di pse kom pa shumë këtë në përgjithësi këtë që ta përkrahin, si më thon njerëzit idenë që duhet me bë diçka pak më tepër tani, po se di, se di as unë se çfarë mund të bëj. Unë ka gjithë këtë kohë që po vi vërdall, po s'po më del në me një në një plan Ore, i hajrit që mund ta realizojmë. Tani ça na ka ngel më e madhja është e para të sjellim një argumentim të plotë sepse zgjedhjet e tjera pa votën janë antikushtetuese. Siç kemi folë në grup vote, kemi konsideruar Strasburgun, kemi folë atje, problemi që Strasburgu vjen në linjë vetëm post factum që i thojnë vetëm mbasi ndodh, pra vetëm nëse ndodh në fund që vot, po, diaspora nuk voton. Atë plan B e kemi. E ajo është pra, po ne s'është se na intereson të marrim një dëmshpërblim personal, ne intereson të votojë diaspora e para jo, kjo. Jo, e dyta, me shku me bëj kështu i protestë për shembull në Tiranë. Po, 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 protestë patjetër, më, patjetër, më, po jo protestë, po protestë me i shkul dhëmbët, jo protestë 2 orë dhe pra të realizojmë diçka me vërtet madhore. Por një gjë që ne kemi bërë aty që ti je në dijeni, domethënë, para ca ditësh këtij komisioni dialogut përfshi zonjën Nikolla, kështu i çum një letër të fortë që i tham shikoni, jeni në shkelje të kësaj, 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 ka kaq ditë dhe prej tani e tutje çdo mospërgjigje nga ana juaj do përdoret për naming and shaming, pra do t'ju bim personalisht, sepse jeni ju, jeni disa persona me emër që jeni në ato komisione, s'po bëni asnjë gjë. Nuk mund të fshiheni pas ka një ngërç politik. Ka ngërç, hajde zgjidhe, bë çfarë dush. Po jo mos u po, e ke detyrë mos, po. pra ne je kryetar parlamenti mo. Duhet të facilitosh dialogun, po. Më falni, kur fola për politikë, Florian, është pikërisht këto lloj detaje. Po. I thoni dikujt që shiko se po nuk veprove, ne do të shkojmë tek name and shame. Kjo për mua është një akt politik dhe jep sinjale të qarta dhe të drejta. Unë po e zbuloj profilin tënd, besoj që mund të drejtohem me ti. Patjetër, më ç'është muhabet, as Tash pak faqen diaspora është e pamundur që nuk e kam pa asnjëherë në feedbackun tim. Ekziston ajo që the ti që është bllokazh dhe gjitha këto, por sinjalet e tilla për mua janë inkurajuese dhe një moment apo një tjetër do ta zhbllokojnë këtë mungesën e vizibilitetit. Kryevepër. Një gjë, po, po. Dhe një sugjerim për një hap të madh. Ju kujtoj që për gjatë kohës Covidit, njerëzit kanë bërë dreka e darka me Zoom, kanë bërë dasma me Zoom. Kështu që Me, mendojeni, nuk e di, mendojeni një fotografi të madhe me fond 3-4 mijë shqiptarë që janë të lidhur në Zoom, unë nuk e quaj të pa vlerë. Jo, Database, database besoj e keni aty me 11.000 anëtar. Shumë me vlerë, shumë me vlerë. Sot për shembull kemi marrë një aksion që të paktën këta që janë të ky komisioni dialogut që e kanë sot e kanë për detyrë atë reformë zgjedhore, ku nga më kryesorët është vendimi i gjykatës kushtetuese, ne do t'i bëjmë këtë, do për ditë besoj do ketë postime për ata duke i thënë: "Ore, kaloi edhe një ditë, s'keni bërë asgjë, kaloi edhe një ditë." Në çdo dalje mediatike t'i bim, sepse ndoshta po t'i kapësh personalisht, ato do mbajnë kosto politike dhe ne këtë i kemi përmend letër. Do keni ju personalisht kosto politike si njerëz që nuk reaguan fare kur kishin për të reagu. Edhe pastaj çdo ndihmë, çuna goca këtu, ç'a ju vjen mend edhe nga ana juaj, ne kemi nevojë për ndihmë gjithë, se kjo është çështje na përket gjithëve. Do më thënë, edhe nëse do një aksion personal ta marrësh apo me një grup që ke ti atje, ku dëgjon? Jemi të mirëprit. Un mendoj, zoti Haçkaj, se këto thjesht juve po ju vonojnë, edhe kur të vin koha që diaspora, zani diasporës të nigjohet edhe të mbrin në atë diskursin publik që do vi, besoj, atëherë ato do dalin me strategjinë tjetër që ku do thojnë do përpiqen me delegjitimu vetë votën e diasporës, do përpiqen me ba bishta, sepse janë mjeshtrat kësaj punet. Edhe unë kisha thënë që polarizimi i marrëdhënieve mes diasporë, qeveri, vetëm thjesht i përshpejton gjanat derisa të mrrita ajo pikë. Do të je për përplasje frontale, nëse e kuptoj saktë, pra për t'i ra kokës. Jo, nuk është puna se është ato juve thjesht po vononi të pashmangshëm, sepse ato nuk kanë ju avan votën e diasporës. Jo, shiko se këtu ka një ndryshim të madh. Domethënë, ne si diaspora Shqipërinë lirë me fitoren në gjykatë kushtetuese, ne tashmë jemi fitues. Problemi është që ne s'kënaqemi me këtë fitore, ne duam të realizohet realisht, se sot që prej atij vendimi topi është vetëm tek partitë politike, vetëm tek kuvendi. Ato e kanë turpin. Ne thjesht jemi të fokusuar ta zgjidhim, nuk na kënaq ajo fitore, por ato e kanë turpin që nuk po e bëjnë këtë. Dhe neve vim dhe një herë te ajo që nuk shikohet aksionet tona, po ne s'kemi ndalu asnjëherë. Asnjëherë duke ngritur zërin, duke dalë për debate, duke i shkruajt letra, duke i taku. E di çfarë ndodhi, po e them këtë me Nikollën se maj dot. Me zonjën Nikolla. Një që ishte në Tiranë, se unë shkoj për 2 ditë me punë, me probleme familjare, gjej dhe kohë takoj këto. Dhe i them: "Mund ta takoj zonjën Nikolla, sepse doja të jepja një mesazh të fortë, edhe mundësisht ta regjistroj", i theja: "Shiko, jeni përgjegjëse si drejtuese e parlamentit etj etj." Më kthen përgjigje ai personi që do organizojnë takimin, pjesë e stafit vet, thotë: "Zonja Nikolla këshillon të takosh Gjiknurin." O zotri, thash unë, s'po e takoj zonjën Nikolla si anëtare e PS-s, po e takoj si kryetare e parlamentit. Do më thënë, e kapin logjikën që ato edhe nga i herë në atë jetën e përditshme as nuk din ta identifikojnë, ta ndajnë veten nga partia. Ti je kryetar parlamenti, më ke përgjegjësi personale, madje mban dhe përgjegjësi penale nëse një vendim gjykatës kushtetuese nuk zbatohet nga parlamenti, dhe ajo të çon shko takok të përfaqësuesin e partisë sot. Kupto, nuk e di, më duket e pashpjegueshme kjo, se di si ju duket ju që nuk arrin ta bëjnë ndarjen. Ju ka shqiptar thon ju ka bo ves. Ju ka bo ves pra ves, po e ka janë dhe me shkrime këto veset. Kështu që të gjitha dhe e përdorin. Megjithatë, hajde të gjejmë strategji, ç'a të keni ide, shkruhemi, mbajmë kontakt me njëri tjetrin, t'i jap një dorë ose e ngrini zërin. E di ç'a, një ide që po e sjell këtu që ne e kemi thënë, e kemi stër thënë, më sa duket zëri jon nuk dëgjohet. Kushdo nga ne këtu që e dëgjon këtë mesazh, le t'i çojë dy emaila, një ambasadës shqiptare në vendin ku jetoni dhe një nëse keni shtetësinë e atij vendi ku jetoni, e zëm ti në Francë mund të kesh shtetësinë franceze, ambasadorit francez në Shqipëri, sepse sa më shumë dy shtetas me dy shtetësi që jetojnë në këto vende, t'i çojnë ambasadorëve që jetojnë në Shqipëri, përfaqësuesve në Shqipëri, që nuk po zbatohet ky vendim gjykatës kushtetuese, ky së shteti i drejtës etj etj, janë ca argumente që ne kemi thënë dhe publikisht që fare mirë mund të bëhen në një formë draft emaili dhe t'i çohen. Ata janë të detyruar t'i ankohen qeverisë shqiptare se vota e diasporës është pra demokratizimi i votës është edhe pjesë e integrimit shqiptar në BE. Pra luajeni dhe këtë kartë. Kjo është super ide. Thujani dhe miqve tuaj se nga herë dhe ne i harrojmë këto, po që i kemi thënë, i kemi stër thënë publikisht, email, copy paste, e çoja 100 veta, të 100 ja çojnë ambasadorit, i them: "Shiko, s'po zbatojmë vendimin, kanë kalu kaq ditë, faqja votadiasporës.com i jep gjithë informacionet sa ditë ka që ka kalu, Vendim gjykatës, ndërkohë projektligjin na kemi bërë gati. Kështu që mendojeni këto janë aksione që do na ndihmonin shumë kauzën. Po, ë faleminderit edhe një herë të gjithëve. Unë them që tani ta mbyllim. Pak a shumë besoj i konkludum disa gjëra që kishim të thonë. Me Florin, Flor ka gjatë s'kemi fol ndonjëherë bashkë as kur jemi taku. Po rrofsh. Të bëj një pyetje Zoti shumë të Haçka, ju shkurtër. duhet vini më shpesh në këto space. Ja, unë me kënaqësi më të madhe, po po më the zoti Haçka nuk vi, thy Flori. Mirë, Flori, duhet shiko, duhet vish, besoj duhet vish të paktën një herë në muaj. Me shumë kënaqësi më dha. Unë si kam thënë një herë jo intervista me thënë drejtën, sepse mendoj që janë platforma aq më tepër këto që flasin me ju, nuk flasin me gazetarë që ndoshta i kanë dhe pyetjet e shkruajtme. Sido që duhet të jemi real, na kanë dhënë goxha hapësirë, të paktën deri tani. Këtu në Space e pata takuar Ildën Flor, tu bë një bisedë me Arlind Qorin. Aha. Edhe pastaj nuk e di, e pash që kishte profil aktivisti e kështu e pash çfarë po bote. Edhe i ditë që qëllova në Shqipëri, thash a do vish të bëjmë në një protest bashkë ne kështu edhe bom i herë në arrestun atje. Pastaj bom prapë e kështu. Nëse, po du të them që këtu u taku, do të thonë është vend interesant Twitteri sepse ka më shumë demokraci se Facebooku si E vërtet. algoritëm. E vërtet, e vërtet. Që kur ka bler Elon Musku, pa diskutim, ka Po. ndryshu. Super, unë ju falenderoj, po Ariona se ç'kishte diçka të fundit. Florian, Ariona, po? një pyetje të fundit, po. E sa i përket diasporës për votën e lirë edhe se përmendet edhe shumë për sourcet e këto, keni çfarë ligjore keni edhe jeni kështu eligible për fonde në Bashkimi Evropian që se ju japin gjithë tireve NGO për çështje dhe më pak si ta them, të E kuptoj, e rëndësishme, kuptoj. se sa Është vota. pyetje fantastike, duket që ti ke eksperiencë. Ne jemi të regjistruar si organizatë ndërkombëtare me qendër në Zvicër, me që këtu filloi. Ky është i vetmi entitet ligjor që kemi sot. Kështu që nuk jemi eligible për fondet të BE-s, sepse jemi të regjistruar në Zvicër, po mundohemi të hapim një qendër në Shqipëri, e para për ta lidhur dhe pak më shumë me terrenin, dhe e dyta dhe për të pasur mundësi që gjërat i bëjmë më Edhe në strukturuara. Gjermani, Flor, apo jo? Po, Gjermania është dytësore, parësore është Shqipëria në kuptimin që të jetë atje dhe të ketë me vërtet profesi, ndoshta Arbër se e tham disa herë këtë e fundit, po për t'ju dhënë një shembull se sa e dum në Shqipërinë përveç votës. Grupi i Energjisë dhe Ambientit ka marrë përsipër çështjen e lumit Ishëm ta çoj përpara dhe me çështje gjyqësore dhe me çështje mediatike, sepse lumi i Ishmit është ai lum që sot ndot 1 milion shqiptar. Pra, rrjedh nga aty ku rrjedh i pastër dhe kur derdhet në det, përveç ndotjeve fekaleve, ujërave të zeza etj etj, përmban edhe të gjithë daljet industriale të pafiltruara që dalin nga zona industriale që shkon në atë drejtim dhe Lene, mos e thej mo, mos këtu ka vazhdo një mo. jo, po këtu ka një projekt se ne gjitha, a shko Shqipëri ha peshk freskët. Po peshku freskët, po kur ajo zona aty, për shembull kemi Lulzim Bauman që është aktivist fantastik i kësaj çështje. Ai thot ajo zona aty dalin këto nivelet e aluminit e çfarë janë këto dalin nga tre fish më të larta se E të BE-s. mëshme, e të mëshme. Dhe po dhe këtu vjen çështja e korrupsionit, se nuk është vetëm çështje mos kujdesi. Ka Një pas analizë një uji jo, Flor me bo në për 70 milion euro ka dhënë një fond japonez, më duket, apo qeveria japoneze para disa viteve, si puna e inceneratorëve, dhe nuk është ndërtu. Fondet kanë hipur, nuk është ndërtu. Kështu që du me thënë që aktivizmi jon shkon për te votës diasporës. Kapim çështje ku themi, ore, këtu me vërtet mund të kemi një impakt, hajde i çojmë përpara. Se kështu me gur ka për të bë kalaja. Tash i Flori i bën më shumë kështu reklam organizatës së tij se sa vetes. Po ç'po, o vlla, nuk është unë nuk jam unë, është organizata, janë njerëzit. Po, çfarë do isha unë për organizatën? Mund të isha babi çunave të mi, që jam shumë krenar, edhe kaq. Flora, a keni eksperta, Flora? A keni njerëz të cilët janë eksperta në politikë ose diçka të tillë, se ato kanë Endri Fugën për shembull, a keni ju në këtë shumë? A keni në anti Endri Fuga? Ne na bë vet. Jo, vlla, jo, si tek eksperta Po mundohemi vet. Jo, te ekspertiza politike ne gjithmonë kërkojmë ndihmë. Themi kush ka mundësi të na ndihmojë të vi, por për sa kohë çështjet tona janë sinqerta dhe kapim 5 çështje, me ato merremi, në mënyrë sinqert nuk kemi as nevojë për ekspertizë. Sepse kur ti flet nga zemra, i bën planet, pastaj për ekspert politik kemi në lëvizje, kemi profesor në Amerikë, Jo, dhe profesor në ekspertë Gjermani. për mjedisin, siç keni bërë ju Po, atë. po, po kemi grupe pune më. Është grupi e grupi i energjisë të ambientit është grupi i mrekullueshëm dhe këtu është thirrja edhe për inxhinierë që janë që duan të aktivizohen. Kemi do ne kështu funksionojmë me grupe pune. Ka ulje ngritje, ka njerëz që një herë japin shumë, pastaj bin qetësi. Kemi një profesor për shembull në Amerikë tani është bërë prind, ai ka thonë Flor, s'ka mundësi, po shkëputem për sa kohë, mos jemi prit, se çdo gjë është vullnetare. Po që i kemi këto ekspertizë. Politik s'kemi marrë në një, sepse s'kemi as resurse as një gjë. Po deri tani besoj se kemi bërë një punë të paqme. Gjithmonë ka mundësi për përmirësim, po ja kemi arrit deri disi të jemi të artikuluar në lëvizje. Bukur. Faleminderit shumë Flori që gjete kohën si i ftuam sot. Faleminderit edhe të gjithëve që erdhën për të dëgjuar edhe për të bërë pyetje, po edhe për të folë. Shumë shumë faleminderit. Jakupin që na tregoi historinë e Jakup Poshpadës. Dhe shpresoj të dëgjojmë prapë. Do bëjmë një herë tjetër shpesh prapë. Faleminderit shumë edhe Arbër, kena bëj gabim sot se kemi çuar te grupi kryesor këtë ftesë. Nuk e çova unë atje? Aty sa heq njeri. Hey. Faleminderit gjithëve për pyetjet, eh. Shumë kënaqësi. Kënaqësi edhe për neve, edhe për mua. Hajde, natën gjithëve. Ciao. Natën e mirë.